Mirëmëngjes nderuar miq, jemi sërish së bashku në takimin e ditës së martë, 30 korrik dhe do të jemi si përherë nga ora 7 deri në orën 8:45 minuta për të qëndruar me ju për t'ju informuar përpara se të filloni aktivitetet tuaja. Qëndroni me ne. Mirëmëngjes nga unë Aulona Minga dhe Mirëmëngjes nga unë Blendi Salaj, zonë zotrimi që keni ardhur në Dita Jonë nga ora 7 deri në 8:45 së bashku. Edhe për këtë ditë, këta janë disa prej titujve të ftuarve që do të kemi sot në programin tonë. Arti si një mjet për cilë ndryshime pozitive në shoqëri është tema e bisedës që do të bëjmë sot me landhysin e grupit West Side Family, i cili ka kaluar një periudhë kohe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku është njohur me formën amerikane të organizimit të aktiviteteve artistike, në mënyrë që të përfshin edhe ndihmojnë sa më shumë individ dhe shtresa sociale. Landi do të jetë me ne në orën 8:30 në Dita Jonë. Numri 6 i revistës Medius vjen me titullin Realitetet e propagandës, një fenomen i cili mbetet i përhapur në shoqërinë tonë. Për të folur për këtë temë, kemi ftuar njërin ndër kontribuesit e këtij numri dhe në studio do të jemi sot me pedagogun e filozofisë Klementin Mile. Sot në Dita Jonë me kolegun e ekonomisë dhe biznesit Angelo Aruni do të bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve më të bushme të ekonomisë gjatë muajve të fundit. Mbyllja e lorave të fatit, aksioni informalitet dhe ndikimi i krizës politike në xhepat e shqiptarëve. Me Angelo do takojmë rreth orës 7:30 në program. Dhe si çdo mëngjes, këtu kemi edhe një pyetje për ju, për të cilën ju ftojmë që të vini të jepni një përgjigje në Facebookun e aty CNN, është një faqe shumë mirë mbushur me informacione dhe nga më të ndryshme, kështu që bëni mirë që të bëni dhe like kur të vini aty, por pyetja ka të bëjë me hitin e kësaj vere. Me hitin e kësaj vere, pra cila është për ty kënga e kësaj vere? Jemi kurioz të dim, duke qenë se gjithmonë vera shoqërohet me bume dhe këngë produksione të reja, të cilat shpeshherë janë aq të shpeshta sa që edhe mund të na bezdisin dhe themi mjaft se nuk e duroj dot më, por që gjithsesi ajo këngë është aty sepse është kënga e asaj vere. Dhe cila mund të ishte kësaj vere? Marinella për mua, të paktën sepse kjo është për ty, pra cila është për ty kënga e kësaj vere, ajo që ti preferon, po. Eranda dhe çunat e West Side. Po, me që kemi dhe Landi. Dhe nuk e them këtë sepse Landi do të jetë sot këtu, beton. Jo, sigurt. Realisht më ka pëlqyer kjo këngë dhe ja kam bërë. Kurse unë kam një këngë që më ka ardhur këtu, po këtu, pak në çdo mëngjes. Është kënga Alban Skënderaj. Se luajmë shumë. Duam ti na na na. Po kjo është për shkak se mos kish kuptohet, sepse luan shumë kam përshtypjen para se të filloj programi. Ne këtu në mëngjes e kemi që si motivim të mëngjesit të këngë, kështu që kjo është nga arsyet, por gjithsesi është këngë shumë e bukur, por që është me sa duket do të jetë këngë e verës, do ta shoqërojë gjatë kësaj vere. Kështu që çuna dhe goca, futuni në Facebookun e aty CNN, na tregoni se cila është kënga që ju pëlqen më shumë nga të rejat e kësaj vere dhe ndërsa jeni atje pra bëjni dhe like, siç thuhet faqes tonë, në mënyrë që të qëndroni vazhdimisht informuar me gjithë informacionin që vjen nga aty CNN. Mirë, ju japim tani bllokun e parë të informacioneve tona, t'ju informojmë ashtu siç bëjmë çdo mëngjes. Do të lidhemi tani me pikërisht me Erion Dushin, i cili do të studin e lajmeve dhe linja kalon direkt për të. Mirëmëngjes zonja dhe zotrinj, Erion Velia i paralajmëron shembjen e godinës së teatrit kombëtar në Vjeshtë. Në një intervistë për aty CNN, kryebashkiaku i quajti përpjekje të dëshpëruara lëvizjet e Lulzim Bashës dhe të Ilir Metës, pasi projekti fitues nuk do të tjetërsohet për asnjë arsye. Nuk jam lëkundur nga asnjë protest, as unë, as kryeministri, as qeveria, as shumica që vendos. Një nga arsyet pse rezistenca është kaq e madhe për teatrin është se e kuptojnë që do dalë diçka shumë e bukur. Do jetë një fiasko, siç ishte në Këndi Lodrave, siç ishte Pazari, siç ishte Sheshi, çdo gjë tjetër që ata janë munduar të bllokojnë, Kalaja, Bulevardi, dhe do kuptojnë që nuk kanë shanse më të fitojnë. Kështu që në thelb ajo është një betejë e dëshpëruar për mbijetesën e tyre politike. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, nuk pranoi të bëjë pjesë e debatit për shembjen ose jo të godinës së teatrit kombëtar. Soreka tha se ky është një vendim që i përket autoriteteve shqiptare, por Bashkimi Evropian është interesuar që tenderi të jetë transparent dhe në përputhje me standardet evropiane. Ndërkohë, në kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili deklaroi se ndërkombëtarët me qëndrimet e tyre janë shndërruar në avokatë të qeverisë. Sipas Vasilit, ka ardhur koha që ata të pozicionohen në krah të ligjit dhe qytetarëve. Sot edhe për këta avokatër ka ardhur dita që të zgjedhin, përfundimisht e prerë, janë provendosjes ligjit dhe shtetit drejtës, apo janë në një krah me gryksin dhe babzin e qeverisë. Asnjë shqiptar nuk do të rriqet përpara dhunuesve të qeverisë, të cilin grabisin pronën publike. Asnjë procedurë tenderi korruptiv nuk mund të shërbejë dhe nuk do të shërbejë si alibi e krimit shtetëror të konsumuar të teatrit kombëtar.
Ka qene pazakon dita e pare punës për kryetarin e ri të Bashkisë së Devollit Eduard Duron. Policia blindoi godinën teksa ish kryetari nga radhët e Partisë Demokratike kishte organizuar një protestë në hyrje të institucionit. I pranishëm në protestën para Bashkisë së Devollit ishte dhe ish deputeti i kësaj zone e Partisë Demokratike Ervin Salaj, i cili u shpreh se opozita dhe populli nuk do lejojnë juntën e debilave të uzurpojnë institucionet publike. 30 zyrtarë janë proceduar penalisht, 5 prej të cilëve janë arrestuar si pjesë e anksionit të anti-informalitet që po zhvillohet prej disa javësh në vijën bregdetare. Drejtori për krimin ekonomik në polici Lutfi Mingjozi tha se janë kontrolluar mbi 800 biznese. Procedimet penale lidhen me vepra si fshehja e të ardhurave, mos lëshimi kuponit tatimor, ushtrim aktiviteti tregtar i paligjshëm, mos pagimi taksave dhe i tatimeve, ndërtimi i paligjshëm e tjerë. Mingjozi kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve për të denoncuar shkeljet, por edhe rastet korruptive nga ana e punonjësve të policisë. Kryeministri i dorëhequr i Kosovës Ramush Haradinaj kërkon që presidenti Thaçi të nisë sa më shpejt konsultimet për caktimin e datës së zgjedhjeve të parakohshme. Në një konferencë për shtyp ai njoftoi një takim me partnerët e koalicionit qeverisës, ndërsa nuk munguan edhe ironitë. E konftu për ne edhe kryetarin Dësheli, edhe kryetarin Lima, edhe koalicionit për një konsult, po e konftu për ne. Për ngrojen globale. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim bashkë. Faleminderit Jon. Dakor, mirë, këto ishin informacionet e para, por besoj më shumë se çdo ditë tjetër, doni të dini se si parashikohet moti paktën për këtë ditë, e cila duket që ka filluar e freskët, patëm një natë me shi, por si do t'jetë më tej. Për këtë na informon si çdo ditë Tanja Porja këtu në emision. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes shikuesa dyshinen, në fakt ka lajme të mira sot. Sepse më e keq që ka kaluar, ajo kishte për të rënë gjatë natës, ndërkohë për ditën e sotme, sigurisht që për pjesën parë të ditës mbetet territori me kthjellime dhe vranësira të herpashershme. Aktualisht kemi rreshtit të pozicionuara pjesërisht në qendër dhe kryesisht në jug dhe shumë më pak në zonat lindore, ndërkohë gjatë pasdites do të kemi kthjellim të motit në të gjithë pjesën e ultërsirës perëndimore, por mbeten prezente vranësira lokale në zonat malore, të cilat do të sillin shirafa të shkurtër dhe në zonat veçanta edhe në formë rebeshi, sigurisht që bëhet fjalë për zonat si Kuksi, Peshkopia, Borreli, po ashtu edhe Elbasani dhe më në jug, Korça, Tepelena dhe Përmeti, pra janë disa zona ku do të ketë rebeshafa të shkurtra gjatë orëve të pasdites. Aktualisht për sa i përket erës, është një parametër që ka qenë problematik gjatë pjesës më të madhe të muajit korrik, vijon të jetë edhe gjatë ditës së sotme. Era është problematike kryesisht në det të hapur, por edhe në zonat bregdetare. Rrjedhimisht do të kemi edhe krijim të dallgëve në detin Adriatik dhe Jon, pritet dallgëzim në breg deri 3-4 ball, por në det të hapur kemi mbi 5 ball dallgëzimi. Përsa i përket temperaturave, sot presim një rritje të lehtë të temperaturave gjatë orëve të mesditës, presim që në zonat malore në pjesën më të madhe të shtrirjes malore të kemi 27 gradë Celsius maksimumi sot në mesditë. Ndërkohë në zonat perëndimore dhe kryesisht në bregdetin në jug perëndimor do të kemi maksimumin prej 30 apo 31 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për ditën e sotme. Pra kthjellimet është çështje orësh që të kemi kthjellim të 80% të territorit. Tani unë e di shumë mirë ndryshimin midis një meteorologu dhe një sismologu, po njerëzit janë shqetësuar. Do ta trajtojmë këtë temë. Do ta trajtojmë këtë temë. Ku mund të shkojë? Për disa ka hedhur presidenti se mos ta trajtojmë ne, do të thosh. Jo, mes informacion kam unë, kjo është një fake news. Patjetër që është një fake news, le të themi fatmirësisht është një fake news. Pra jo, nëse ka ende njerëz të shqetësuar që kanë dëgjuar për këtë tërmetin apokaliptik, do ndodhte kataklizmoja, domethënë këtu tek ne nuk do të ndodh. Zonë Zotrinj, edhe sismologu grek e ka mohuar këtë fakt. Po, e ka përgjinjëstruar me njëherë. Që dikush ka mashtruar presidentin, kam përshtypjen, ose është mashtruar nga një fake news online. Megjithatë Tanja, le të themi diçka, sepse ti gjithsesi je brenda kësaj fushë dhe pse tjetër. Unë geoshkencave jam, por jam me fenomeneve të ajrit. A mund të themi diçka që tërmetet nuk parashikohen? Për një gjë jam e sigurt, unë jam me geoshkencave, por jam me fenomeneve të atmosferës. Për një gjë jam e sigurt që nuk parashikohen tërmetet, dhe nëse do kishte ndonjë komb, ndonjë
qendër kërkimore apo ndonjë institucion shumë të rëndësishëm që të parashikon detyrimet, ato do ishin japonezët deri në këtë moment nuk kanë. Dhe me këtë besoj se e sqarojmë edhe nuk para pak kohësh po dëgjoja një gjë shkencore që flisë pikërisht për këtë, sepse tërmetet janë si pasojë e lëvizjeve që ndodhin thellë në tokë dhe është e paparashikueshme se ku do t'ja jap ajo. Pra mbasi një lëvizje në brendësi të sferës, po themi. Ajo ka një lëvizje në një zonë të caktuar të tokës dhe tërmeti shkaktohet diku tjetër. Jo domosdoshmërisht pingull apo okay. Është një fenomen shumë kompleks dhe i frikshëm në fakt, kështu që kam zgjedhur shumë të punoj për fenomenet. Merrni frym njerëz në këtë moment, Po e vërtet, sepse gjithsesi ishte një lajm i ditës së dieshme që trazoi shumë njerëz me të drejtë, por që në fakt nuk ishte i vërtetë, kështu që jemi të qetë. Mirë, tani jemi një vështrim të shpejtë mbi trafikun përpara se të kalojmë tek Eraldi për lajmet e sportit. Absolutisht, shikojmë hartën e kryeqytetit në këtë moment e zonës Zotrin dhe se si duket ajo përmes Google-it për treguar nëse ka apo jo trafik në kryeqytet. Shumica e Tiranës paraqitet me të gjelbër. Shikojmë rrugën Teodor Kekoj që duket mjaft mirë sot mëngjes, është pothuajse e tëra e gjelbër në vendin e saj, vetëm fare pak pritje në semaforët, por kjo është fare normale. Shikojmë rrugën e Kavajës drejt kombinatit, ka disa vonesa të vogla në segmente të ndryshme, kjo për shkak se kjo rrugë ka ngushtësi dhe nuk ka një shpatull ku të hapësh krahun, kështu që ndonjëherë kur njerëzit ndalojnë pengojnë ata që vinë pas tyre. Shohim rrugën Dritan Hoxha, hyrjen e Tiranës pra, është e mirë në këtë moment, shohim se ka vetëm disa ndalesa, por këta janë semaforët që paraqiten me të kuqe atje, pra makinat që kanë ndaluar atje. Kryqëzimi i 21 dhjetorit është okay për momentin, shohim se ka trafik në rrugën Muhamet Gjollesha midis bllokut Vasil Shanto dhe 21 dhjetorit në anën e jashtme të Unazës, pra tek shkolla Sabaudin Gabrani, mund të keni pak trafik sot mëngjes deri tek Ura, siç e quajmë ne që jemi të lagjes aty. Gjithashtu po shikojmë se Unaza e sipërme paraqitet mirë, nuk ka ndonjë gjë për të raportuar këtu. Ka pak trafik në qendër qytetit, kjo është normale, është kryqëzimi i rrugës Myslim Shyri tek Katedrali Ortodokse. Do thoja, ka trafik nëse jeni në qendër. Gjithashtu tek rruga e Dibrës kur të vini pranë takimit të saj me rrugën e barikadave tek Nëntkaçet, pra do të shikoni se fillon edhe bëhet i gjatë vargu i makinave që presin në semafor, që në këto momente më vonë do të jetë akoma më i gjatë natyrisht, siç ndodh normalisht çdo mëngjes, ndërsa më shumë njerëz dalin në rrugët. Shikojmë se kryqëzimet e Unazës në pjesën lindore të qytetit paraqisin trafikun e zakonshëm, ka tek tregu industrial trafik edhe tek rruga e Dibrës pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Rruga Bardhyl është gjithmonë me trafik, sidomos nëse jeni drejtuar në Unaz nga Bryli për tek tregu, pra tek ai kryqëzim tek medresja do të prisni pak. Edhe kryqëzimi i rrugës Bardhyl me rrugën Hoxha Tasim gjithashtu paraqet vështirësi, shikojmë këtë në qendër të ekranit tani të shënuar me të kuqe. Bryli duket okej, për momentin nuk ka trafik atje, dhe rruga Elbasanit jo keq. Ka pak pritje tek semafori i fundit i rrugës Elbasanit kur takohet me Unazën, por jo ndonjë gjë për të shqetësuar shumë, kështu që nëse jeni duke dalë tani, shkoni sepse do ta gjeni lirshëm. Kaq për këtë paraqitje të parë trafikut këtu në Dita Jonë. Mirë, ndërkohë tani ju japim informacione në lidhje me datën 30 korrik për të parë cilat janë në ngjarjet më të rëndësishme, po, sepse ka ngjarje, ka ditëlindjet njerëzve të njohur. Informoni në këtë moment dhe më pas ne do të kthehemi në 30 korrikun e 2019 për të klikuar në mediat online në këtë mëngjes dhe për të informuar. 1863, lindi Henry Ford, biznesmen amerikan, themeluesi Ford Motor Company. Një prej industrialistëve më të njohur në Amerikë, Henry Ford revolucionarizoi mënyrën e prodhimit në seri të automobilëve. 1926, ambasadorët e fuqive të mëdha në konferencën e Parisit ratifikojnë protokollin e Firences mbi përcaktimin përfundimtar të kufive të Shqipërisë. Pakti u nënshkrua nga Franca, Britania, Rusia, Italia dhe Japonia. Kështu çështja e kufive u mbyll përfundimisht, por ratifikimet vazhduan të shkaktonin tensione mes Shqipërisë dhe fqinjeve të saj. 1930, në Montevideo, Uruguay fiton kupën e parë botërore të futbollit. 1947, lindi Arnold Schwarzenegger, aktor dhe politikan amerikan me prejardhje austriake. 1954, Elvis Presley doli për herë të parë në një shfaqje në publik. 1965, presidenti amerikan Lyndon Johnson nënshkruan aktin e sigurimit social të vitit 65, duke themeluar Medicare dhe Medicaid. 1966, në stadiumin Wembley, Anglia fiton kupën botërore të futbollit pas fitores me rezultatin 4-2,
ndaj Gjermanisë së Perëndimit. 1970 zhvillohet Power Ridge Rock Festival. 1971 Anija Apollo 15 zbret në hënë modulin Falcon për eksplorim. Ekuipazhi anijes Apollo përbëhej nga 15 astronaut, të cilët u kthyen pa problem në tokë. Shkencëtarët u befasuan nga gurët që ata sollën me vete. Njërin prej tyre, shkencëtarët e quajtën guri i Gjenezës, sepse besohet ketë një moshë prej 4 miliard vjetësh. 1980, Kneseti, ose Parlamenti Izraelit, miratoi ligjin për Jeruzalemin kryeqytet, i cili shkaktoi reagim të fuqishëm proteste nga komuniteti botëror. 1990, automobili i parë Saturn del nga prodhimi. 2003, në Meksik, prodhohet automobili i fundit i tipit Volkswagen Beetle. 2007, guvernatori John Huntsman Jr. e shpalli 30 korrikun Dita e Dream Theater në shtetin e Utah për nder të protagonistëve të bandës së metalit Dream Theater. 2012, nga një defekt teknik në Indi, 360 milion njerëz mbetën pa energji elektrike. A jeni gati që shikojmë disa prej tyre kryesorë të mediave online? Do të bëjmë tani pikërisht këtë, duke filluar me faqen e televizionit tonë, është a2cnn.com. Po ja ku e kemi dhe në qendër të faqes, si shikoni, është Fatmir Mediu, i cili ka deklaruar për 13 tetorin, Partia Republikane regjistrohet në zgjedhje, të gatshëm të negociojmë edhe me Ramën. Meta, 3 artistët të njohin 13 tetorin dhe Gura Kuqi ka deklaruar në A2CNN se Partia Demokratike gati për 13 tetorin, por me një kusht. Mjafton të klikoni për të lexuar dhe për të informuar më tej. Betimi i kryetarit të ri të bashkisë në Kavaj, dega e Partisë Demokratike thëret protest. Presidenti Ilir Meta citon sismologun grek, tërmet apokaliptik në Ballkan, gjë e cila më pas është përgënjeshtruar nga vetë sismologu. Përleshen bandat rivale në burgun brazilian mbi 50 viktima, caktohet kalendari i Serie A, Juve shkon në Parma javën e parë, Milan në Udine, pra këto lajme që vijnë nga sporti, por ndër të tjera mund të lexoni dhe aksident në afërsi të Sukthit, përplasen disa automjete. Sfidat ekonomike të kryetarëve të rinj të bashkive. Takime Veselin dhe Limajn, Haradinaj bëjnë ironi. Do të flasim për ngrohje globale. Dhe mund të lexoni më tej në brendësi të A2CNN, shembja e teatrit, velia i për A2CNN, nuk të riqemi. Teatr, dërgimi në kushtetuese. Gjithashtu mund të lexoni kryebashkiaku socialist nis punën, policia blindon bashkinë e Devollit. Dhe e fundit që lexojmë tek A2CNN, teatri, ambasadori Soreka të ndiqen parimet e prokurimit publik të Bashkimit Evropian. Pra këto dhe të tjera lajme mund të lexoni duke klikuar në faqen online të A2CNN, duke na ndjekur në Instagram gjithashtu dhe duke shkarkuar dhe aplikacionin ton A2CNN në telefonat tuaj për të na patur gjithmonë me vete dhe për të qenë gjithmonë të informuar. Mirë, ecim më tej. Po shkojmë tani tek panoramat, shikojmë disa prej titujve kryesorë që gjejmë në këtë media në këto momente. Është Aurel Plasari, ai që shikojmë të parin, nuk ka monument kulture të parestaurueshëm. Aurel Plasari ka rrugë që krye shërbëtori të tërhiqej me nder, pra është debati për teatrin kombëtar. Ndërkohë, Max Velo thot, pash që të përdor, do të thuash që ai të do. Arkitekti Max Velo, pse nuk më dëgjon Rama, pra është shprehur njëjën edhe ata për marrëdhënien e tyre të vjetër me njëri tjetrin. Çfarë po ndodh? Presidenca njofton konferencë nesër në mesditë, ndërkohë Rama do të pres gazetarët në orën 11 ditën e sotme. Denoncimi shqiptari masakrohet në paraburgim në Greqi nga gardianët, është ish kryeministri Sali Berisha, pra që ka publikuar mesazhin e një qytetari digital i cili i thot se një shqiptar është masakruar në burgjet greke, apo në paraburgim më saktë. Nëse banori i qytetit nuk gjen trashëgimin, kthehet në kafsh urbane, është paralajmërimi i profesor Artan Fugës. Teatri një vlerë europiane e cila duhet mbrojtur. Ndërkohë, në dosier Panorama kthehet pas në kohë, Nexhmia drejtonte Enver Hoxhën, Isuf Kalo rrëfen raportin personal mes tyre. Ajo ishte e varur prej tij, sipas mjekut pra dhe librit të tij. Ndërkohë, mentor Nazarko, Bloku, një libër unik për nga cilësia e rrëfimit dhe dëshmia e historisë, një kapërcim i modelit të mjekut shqiptar. Dëshmia, si u arratis familja progratesare me 16 persona natën kur Enver Hoxha ndodhej për pushimin ohër dhe mesazhi që ata lanë, dhe e fundit që do të lexojmë nga Panorama sot në mëngjes ka të bëjë pra me reagimin ndaj çështjes teatrit kombëtar nga
kreu i delegacionit evropian këtu në Shqipëri, ambasadori Soreka reagon pas deklaratave të shumta kundër tij. Ka qenë një polemike madhe pra ajo që shpërtheu dje mbas deklaratave të para të ambasadorit, cilat ai i ka riadresuar pak më vonë gjatë ditës. Mirë, këto ishin lajmet pra kryesore që shikojmë tek Panorama, ndërkohë sa mësuam çka edhe media raporton, në orën 12 pas kemi një konferencë përshtyp të presidentit Meta, që besoj kjo do të pritet me shumë interes, dhe në orën 11 kemi dhe kryeministrin Rama me gazetarët. Kështu që të shikojmë sepse me sa duket do të ketë zhvillime gjatë ditës së sotme. Mirë, ecim më tej, ndërkohë jemi me mapon dhe me titujt kryesor të saj, shqiptarët të marrë peng nga njerëz që konsiderojnë politikën biznes. Pra, është ky lajm i parë që vjen tek mapon, ndërkohë lexojmë sërish denoncimi te Berisha. Vritet një shqiptar në burgun grek. Edhe emri gjithashtu deklarohet tek Mapo. Në këtë mëngjes, Lolita Express, sistemi Epstein i miliarderit pedofil. Ndërkohë mund të lexoni në Mapo gjithashtu teatri Soreka reagon sërish të respektohen procedurat ligjore. Rrezik për tërmet të fuqishëm, Meta i shqetësuar, zbulohet letra. Imitime apo jo, krimet horror që po trondisin një vend, pra është ky shkrim që vjen sërish tek Mapo, ndërkohë lexojmë sërish zëri i Amerikës pas deklaratës së Sorekës. Sërish Fusha është firma e favorizuar, pra vazhdon të flitet për teatrin, pra edhe gjatë ditës së sotme kundër të tjera mund të lexoni aleanca pra për teatrin. Luigi Soreka u rreshtua në krah të Ramës, pra është menjëherë ky reagimi i aleancës pas deklaratave të zotit Soreka ditën e djeshme. Ndërkohë Maqedonia është përpara ja problemet që ka tani Shqipëria. Dhe fundit që lexojmë tek Mapo, masakër në Brazil, 50 të vdekur nga përplasja mes bandave në burg. Pra këto dhe të tjera mund të lexoni tek Mapo në këtë mëngjes nëse klikoni tek kjo e përditshme. Ndërkohë që ne ecim më tej. Okej, do të shkojmë më tutje tani për të parë një tjetër media, është koha për shqiptarja.com. Zonë zotri, lexojmë shpejt disa prej titujve kryesor që gjejmë tek kjo gazetë. Gafa e rënde Metës, pra citon gabim sismologun grek dhe ngre alarm për tërmet apokaliptik. Letër Ramës, pra shpjegohet kjo histori që e kemi përmendur më parë, nuk po i rihym. Soreka i përgjigjet aleancës për mbrojtjen e teatrit. Deklarata ime u nxorr nga konteksti, ka qenë pra reagimi pas reagimit i ambasadorit. Hetimi për llallën, akuza letër porosi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por përgjigja vjen negative. Më tutje lexojmë nesër betohet, pra sot betohet kryebashkiaku i ri i Kavajës. Partia Demokratike paralajmëron protestë. Lirohet nga burgu i tmerrshëm i Beratit, i dënuar për 3 vrasje, grabitje, plaçshkitje në një grup kriminal. I futi polakut pistoletën makinë, gjykata mbyll në qeli agentin e Shishit. Dhe më tej lexojmë, makina u merr përpara motorcikletën në Lezhë, drejtuesi i saj me urgjencë në spital. Ju urojmë mirë, të jetë pa pasoja të rënda. Teatri i ri, Soreka, çështje delikate, vendosni ju, jo BE-ja. Ne kërkojmë tender me standarde. Budina, nuk jam dakord. Kaq për shqiptare.com, sot në mëngjes, lëvizim më tej në një tjetër media, të shikojmë disa prej titujve kryesor atje. Po ecim më tej dhe jemi tani me Java News dhe titujt kryesor të saj, ku në qendër të vëmendjes është pikërisht presidenti Meta. E mohon specialisti grek, merr fund edhe ëndra e Metës si sismolog për tërmetin apokaliptik. Ecim më tej, ambasadori Soreka u mbyll gojën kritikëve të Partisë Demokratike, çështja e teatrit kombëtar u politizua. Nazmiu Molotovi vetmitar, pra protestuesi që vazhdon të hedhë shashka tek kryeministria. Aleanca për teatrin flet si Partia Demokratike, Soreka po legjitimon një tender fiktiv, pra është kjo deklarata e saj. Lirimi i zyrave, Partia Demokratike Kavajës nesër të mblidhemi para bashkisë, pra bëhet fjalë për ditën e sotme. Gjykata kushtetuese Dvorani, lista e kandidatëve do të jetë gati brenda 2 ditëve. Masakër në burgun brazilian, mbi 50 të vrarë nga përplasja e bandave. Kaloi vetingun ONM ankimon vendimin për kryeprokurorin e Kavajës. Mediu tradhton Bashën, jam gati të ulem me Ramën. Partia Republikane do të futet në zgjedhjet e 13 tetorit. Lulcaka lë qelin, kush është i tmerrshmi që sulmoi Gani Malushin dhe Ilir Ngresin. Furtun në administrat, pranga dhe hetim 30 zyrtarve. Teatri, ambasadori i Bashkimit Evropian, çështje delikate dhe politizuar, të respektojnë standardet e Bashkimit Evropian për tenderin. Rama i përgjigjet kritikëve të teatrit me regjisorin Basha, regjisorin fakt duhet shkruar me s në këtë rast, qartë dhe shqip duhet godin e re.
Dhe e fundit që lexojmë tek Java News, kokain me foton e Tony Montanës, DEA dhe Europol godet kartelin e Ballkanit, sekuestrohen drogë dhe 3 milion euro. Pra këto dhe të tjera mund t'i lexoni tek Java News të mëngjes, ndërkohë ne ecim më tej. Që interesante, një band serbo-kroate që sa duket e denjë për një serial. Po namin e kemi ne. Themi tani tek një tjetër media, reporter, është koha për Monitor. Zënë zotrin, shikojmë Monitor me titujt e saj ekonomik. Gati revolucioni për faturimin elektronik. Drafti se si do të funksionoj. A duhet t'i ndryshoj biznesi kasat? Kjo është një pyetje sepse do të ishin kostot shtuara mbi biznesin nëse duhet ndrohen qindra mijëra kasa në gjithë vendin, e dikush do të ishte shumë i kënaqur që kjo ndodhte. Pasuritë e paluajshme, KLSH-t, çmimet e larta, keq alokojnë, mban mend këtë fjalën që kemi folur, pra ndajnë keq burimet dhe shfaqin fluskat. O zot, çfarë fjale. Shkojmë më tutje, Hekuruda Tiranë-Durrës, punimet nisin në tetor, tenderohet edhe mbikëqyrja. Tjetër titull tek Monitor.al, anti-informaliteti, bllokohen 28 subjekte të paregjistruara, 3 mbyllje biznesesh për mos lëshim kuponi. Titulli i fundit që lexojmë nga Monitor sot mëngjes janë tatimet bëjnë thirrje profesionistëve të lirë të regjistrohen në TVSH. Okej. Dhe shkojmë tutje tani, shikojmë tituj në një tjetër media. Po, besoj do të jemi në Kosovë tani te koa.net dhe titulli kryesor të saj, kundër të tjera mund të lexoni padin ndaj mashit për procesin e teksteve shkollore. Pra, është ky lajmi i parë që vjen tek koa.net në këtë mëngjes, ndërkohë që nëse rikthehemi sërish tek faqja, mund të lexoni gjithashtu disa ish punëtor të ndërmarrjes Ramiz Sadiku ende nuk e kanë marrë 20%. Armatosja e Serbisë nga Rusia shqetëson Kosovën. Haradinaj nuk mund të ndërkohë vazhdojmë me lajmin tjetër, pacientët presin nga Serbia ilaçin që Kosova dështon ta sigurojë. Për punëtorët e Telekomit, kontrata me Z-Mobile tashmë ka marrë fund. Propozohet ndryshimi i ligjit për sigurinë dhe shëndetin në punë. Profesori Ardian Gola denoncon një rast kushëzimi seksual në një institucion publik. Të rikthehemi sërish te lajmi i parë, Haradinaj nuk mund ta verë në lëvizje gjykatën kushtetuese. Pra këto dhe të tjera mund t'i lexoni tek koa.net për të kuptuar më shumë se çfarë ndodh në Kosovë, ndërkohë që ne tani shkojmë në CNN në shtypin ndërkombëtar. Një letër një sy kësaj faqe, pra ka në titullin kryesor shikojmë sepse futbollistët e huaj janë duke marrë pasaportat kineze, pra ata futbollistë që shkojnë dhe luajnë në kampionatet e ndryshme në Kinë, janë duke marrë pasaporta kineze, madje duke dorëzuar pasaportat e tyre origjinale dhe duke ndryshuar emrat. Çfarë do thotë kjo për Kinën moderne? Është pyetja që ngres CNN, natyrisht edhe shpjegimi gjendet brenda saj. Nuk do ta besoni se çfarë Trump ka thënë për 11 shtatorin, është një titull tjetër në analizat e CNN në qendër të faqes atje. Shikojmë presidentin i cili ka firmosur që fondi për viktimat e 11 shtatorit të mos shteroj kurrë. Është një garanci pra që ato viktima sa të jenë gjallë do të trajtohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë ata pra që ndihmuan dhe që vuajtën pas asaj dite të 11 shtatorit. Ndërkohë, shihet se si 16 prej të vrarëve në burgun brazilian në fakt u janë prerë kokat, duket se dhuna atje ka qenë e përbindshme, pra 50 të vdekur. Kjo është një ndër historitë kryesore që trajtohet edhe në CNN sot, ndërkohë që është një gjë interesante ajo e kthimit të pleqjve dhe plankave në krijesa mitologjike. Nëse mund ta klikojmë në krahun e majtë të faqes atje, janë foto natyrisht, por që i kthejnë pleqt e vjetër, në këtë rast të zonjë të vjetër, në një krijesë mitologjike. Është një punë artistike pra, që vjen në faqet e CNN. Një ide fantastike. Ja ku e kemi edhe një zonjë tjetër me krah engjëlli, të bëra me kasht natyrisht, por ja diçka shumë kreative pra. Edhe ky një plak, do të ishte një plak pylli, me atë lloj forme, diçka si e dal nga prallat. Ja, një tjetër. Shumë e bukur. Tepër origjinale, tepër të veçanta si foto, dhe për t'i kthyer. Kjo duket si një breshk gjoja, por janë gjithmonë pra momente fotografike për t'i sjellë pleqt në një formë tjetër në syrin e publikut. Mrekulli.
Mirë, shumë mirë, në fakt do të vazhdoj me foto interesante, sepse janë fotot e një dite më parë që kanë bërë xhiron e botës dhe ne do të kthehemi këtu për të vazhduar si çdo të martë me rubrikën ekonomisë me kolegun ton Angelo Aruni për të bërë një analizë të vogël të këtyre ngjarjeve që na kanë shoqëruar gjatë sezonit që po mbyllim dhe kanë qenë më të bujshme dhe që kanë shënuar për ekonominë shqiptare dhe për xhepat. Dhe pse e bëjmë këtë? Pse e bëjmë këtë? Sepse jeta është matematikë, Olimpi. Të shkretën po, e vërtet. Rikthehemi mbas pak. Okej, rikthehemi tani mbas këtyre fotove, të cilat një pjesë të tyre u komentuan edhe gjatë edhe nga ne, sepse tregonin shumë, por që gjithsesi. Rikthehemi tek rubrika ekonomisë, siç tham, është takimi i fundit i këtij sezoni me Angelon. Mirëmëngjes Angelo. Mirëmëngjes Angelo. Dhe menduam se jo, për të bërë një përmbledhje të shkurtër të atyre ngjarjeve të cilat kanë shënuar më tepër dhe për të cilat ne kemi diskutuar në fakt gjatë emisionit ton, dhe kemi bërë një përzgjedhje Angelo, sa ka bërë. Sigurisht ka qenë një gjysmë viti i ngarkuar, i vështirë për ekonominë shqiptare, tregon një shenjë ngadalësimi, po na lë më shumë detyra dhe sfida për të ardhmen, duke nisur që nga shtatori, madje që nga aggushti, pasi nuk ka kohë për të pushuar. Unë ftoj të ndjekim një insert që i përmbledh të gjitha këto. Shumë mirë, atëherë ta ndjekim insertin dhe më pas jemi këtu në studio. Qeveria nuk do të ketë kohë të pushojë në gusht, mes aksionit kundër informalitetit dhe nevojës për të hartuar një plan për të rindezur motorët e ekonomisë sa më parë. Kriza stërgjatur politike dhe prodhimi i dobët i energjisë elektrike ndikuan në përgjysmimin e rritjes ekonomike në 2.2% në tremujorin e parë të vitit. Euro e përdorur gjërësisht në vend, ka zbritur në nivelin e 121 lekëve, rekordi ullët historik, çka ka fshirë me njëherë fitimet e eksportuesve. Në këtë situatë, sipërmarrja e ka parë veten ngushtë në mungesë të likuiditetit dhe me frikë për të investuar. Ngurues janë edhe individët që kanë frenuar shpenzimet, reflektuar në një inflacion të jetë anemik prej 1.3%. Konsumi nuk është gjallëruar as pas mbylljes së lërave të fatit, që supozoi të kthenin miliona euro mbrapsht në xhepat e familjeve shqiptare. Shpresat për rikthimin në trajektore janë të varura thuajse tërësisht tek turizmi, edhe pse këtë vit ka pasur më pak artikuj në media për plazhet, e më shumë për trazirat politike e grabiten si nëpër filmat e parave në Rinas. Krahas strategjive për të zhbërë të gjitha këto efekte negative, qeveria do të duhet të gjejë një mënyrë për të rritur investimet e huaja, për të rritur eficiencën e koncesioneve, për të përmirësuar cilësinë e karburanteve pa i rritur çmimin, si dhe për të mbushur buxhetin e luftuar vjedhjen, pa vrarë biznesin e duke i dhënë oksigjen ekonomisë. Dëgjoj Angelo që thoshe në kronik se në vend se të kemi patur, po themi, artikuj rreth plazheve të Shqipërisë etj etj, në mediat ndërkombëtare janë pasqyruar protestat e opozitës dhe kjo në një farë mënyrë, duam apo s'duam, ka ndikuar edhe në ekonominë e vendit. Çfarë mund të themi për tani në krye të ky 6 muaj është i mbyllur, mbi se si ishte 6 muaj i parë i 2019-s
dhe si u ndikua nga protestat? Në fakt, duhet të tregojmë pak të matur gjithmonë kur flasim për ndikimin e protestave në ekonomi. Pasi të paktën loja që është bërë midis dy partive është mazhoranca akuzon opozitën se ju po e krijoni këtë, ju po e shkaktoni këtë trazir dhe kjo po na ndikon në ekonomi. Ndërkohë që faji është i të dyjave palëve, duhet ta themi që nuk kanë arritur në një zgjidhje. Madje unë do thoja që njëra palë qeveris, nuk qeverisin të dyja palët. Opozita ka gjithë drejtën e vet që të bëjë protesta. Unë kuptoj që ato mund të kenë ndikim, dikush shikon, thotë nuk dua të shkoj, nëse shikoj molotovët dhe dhunat dhe gjithë ato kanë qenë gjëra shumë shëmtuara dhe nuk na ndihmojnë, por nga ana tjetër është qeveria që ka ministritë e financave, të ekonomisë, gjithçka tjetër e kontrollon këtë. Mund ta përdor qeveria, a mendon ti se protestat janë me të vërtet për të marrë përballë si po, ishte faj protestave dhe s'pati faj qeveria? Thuhet dot kjo? Nuk mund ta themi me garanci që gjithçka që ndodh është për shkak të protestave, pasi nuk mund të themi që biznesi është i stepur vetëm prej protestave, janë edhe barrierat edhe këto aksione të lajmëruara nga qeveria, të cilat e trembin dhe friksojnë atë. Marrim vetëm shembullin e energjisë. Qeveria pati nisur një aksion për të kaluar në sit gjithë kontratat koncesionare të heceve të vogla. Dhe nuk mund të themi që kjo stepje investitorëve tashmë në këtë fushë vjen për shkak të krizës politike. Se ka një stepje të investitorëve në fushën e po sigurisht që ka dhe ishte një nga fushat që kërkonin më tepër kredi nëpër banka. Dhe vetë banka sistemi bankar deklaron tashmë se ajo është një fushë me garanci dhe janë më të matur në këto fushat e tjera, drejtimet e tjera të bizneseve. Megjithatë ka një këndvështrim tjetër sepse zoti Rama ka thënë që kjo krizë ekonomike, këto protesta të bëra nga opozita mund të jetë pjesë e paketës turistike që ndoshta mund të jetë efekti i kundër, siç mund të largojnë, por edhe mund të afrojnë turist. Mendoni? Me ironinë e tij. Jo, me sa duket. Në fakt do duhet të kishin një reklam ndoshta pak më të madhe si La Casa de Papel apo Game of Thrones që të sillnim. Po mendoj tash festivalin në Spanjë ku vrapojnë demat në rrugë, po e vërtet. Shkojnë njerëzit për të vrarë. Në fakt është bërë një turizëm i brendshëm ku të paktën të rinj dalin, marrin një herë atë aromën e gazit e ndjen se çfarë do të thotë, të jenë pjesë e një proteste. Mund të themi, ti përmend këtë, por në termat e shifrave ekonomike, çfarë tregojnë ato për gjendjen ekonomike të shqiptarëve, të familjeve shqiptare? Kjo është më e rëndësishme në 2019. Ka një depresion që ndihet edhe për shkak të diçka tjetër politike që ndodh në këtë vend. Duket sikur nuk e kemi mendjen tek puna, por kemi mendjen te diskutimet, por ç'mund të themi, jemi më mirë, më keq apo njësoj në 2019 nga që ishim 18-ën, 17-ën? Jo, ekonomia është patjetër më keq se çka qenë. Ritmi i ekonomisë ka rënë. Kemi kaluar nga një rritje ekonomike prej 4.35% në 2.2%. Në krahasuar me 18-ën dhe 17-ën, kemi rënë, ekonomia ka rënë. Ka një rënje të ndjeshme, ka një rënje të konsumit, ka një rënje të investimeve, ka një frikë dhe një panik të përgjithshëm për të investuar, për të bërë shpenzime të mëdha. Familjet shqiptare sot harxojnë vetëm për ushqim dhe ky është një fakt të cilin ta jep Instat përmes të dhënave të inflacionit. Që do të thotë, në qoftë sepse inflacioni është diçka pozitive që i bëhet ekonomisë. Tregon që çmimet rritën që ekonomia zhvillohet. Kur është brenda disa normave. Kur është brenda disa normave, ne synojmë të arrijmë një objektiv prej 3%, normë rritje vjetore, ndërkohë ne kemi 1.3%. Dhe kjo rritje është kryesisht vjen vetëm për rritjes së çmimeve të perimeve dhe zarzavateve. Një tjetër aksion që ka qenë i bujshëm dhe që shpresojmë që vërtet ke patur rezultat ka qenë ai mbylljes së lërave të fatit apo jo. U fol shumë, u vepruar shumë, u pa që u mbyllën, madje shikojmë edhe vetë rrugës apo jo në ato vende ku kanë patur diku lëra fati, të paktën vizualisht duket sikur janë. Megjithatë duhet të thënë që tek tuk ka akoma njerëz të cilët tentojnë ta vazhdojnë këtë biznes edhe pse nuk më duket e kaq fshehur se i bëjnë edhe hapur. Unë kam parë vetë raste të cilët nuk e di, nëse kalon një përfaqësuesi i ministrisë atje dhe mund ta shikojë fare hapur, fare mirë, i kemu përpara, apo nuk tregojnë këto gjëra. Ka pasur disa ndëshkime në fillim të aksionit. Apo që ndodhi në fakt. Por përsëri nuk janë marrë ato masat e duhura. Ato para që supozohet të riktheheshin në xhepat tanë, tashmë shkojnë jashtë shtetit, shkojnë te kompanitë e basteve online, që pavarësisht përpjekjeve janë mbyllur 2000 faqe online, sërish hapen të reja çdo ditë. Ti e vjen këtë çështje. Realisht, se Aulona po thoshte pak më parë dhe e dim dhe kemi parë që ka pika që vijojnë, funksionojnë edhe pse me grilat mbyllur dhe me roje për jashtë që ata që hyjnë të jenë të përzgjedhurit edhe jo publiku i gjerë. Megjithatë, si e ka ndikuar? Kaq shumë luanin shqiptarët dhe realisht mund të themi që vijohet të luhet masivisht
përmes faqeve online edhe mënyrave, po themi, ekstra ligjore tani, no? Atëherë ishte një nga industritë më të mëdha me plot gojë, mund ta themi, që sillte edhe të ardhurat në buxhetin e shtetit. Flasim për 10 miliona euro çdo vit. Këto ishin taksa që ngullonte shteti, 10 miliona euro taksa që ngullonte pikave i pikave të bastave. Ndërkohë tashmë këto para mungojnë në buxhet, TVSH-ja është kurrë me 30%, që thot përbënde gati 1/3 të peshës së ekonomisë nga taksat. Lejon të pyes shumë thjesht. Nëse më parë luanin 100 vet, sa vet luajnë tani? Mendon? Se natyrisht ti nuk e ke shifrat eksakte. Në qoftë se do të flasim për numër personash, për individ, e moran me 100 që ta thjeshtoje. Mund të themi që nga 100 vet luajnë 10 vet. Por ajo që duhet të krahasojmë është në vlerë, në sasi, në shumë parash që luhet. Në qoftë se luanim 100 lek, pra luajnë këta 10 që luanin fort gjithmonë. Po pra, megjithatë edhe bazet online duket që gjithsesi ndoshta edhe për shkak të këtij kufizimi, pra që këto pika e mbyllur duket sikur janë mori një kthes për mirë në sensin e mbylljes të kufizimit të aktivitetit me pasqyrimin e të njëjtit gjë që bëm ne edhe në Kosovë, me mbylljen e lërave të fatit në Kosovë. Kjo i dha një shtys kësaj aksioni që të mbyllë dhe të formalizojë tregu. Megjithatë duhet shqetësime, po megjithatë le ta themi se dëgjosi kishte arritur absolutisht se këtë do ta thoja, pra pikërisht që është një masë shumë e mirë që humor, duhet të marrë me kohë dhe shpresojmë që vërtet të ndihen pasojat e kësaj gjëje. Megjithatë, ngelemi tek aksioni më i fundit që është tani më. Sa herë që vjen vera, flasim për aksionin informalitet, për tatimet, madje ka qenë dhe lajmi që edhe ne kemi publikuar në A2-sjenin, me siguri do kesh qenë ti që tani më nuk mbas 3 shkeljeve mbas 3 shkeljeve vjen me kuponit tatimor do të vjen ndjekja penale. Pra me sa duket po merren në hapa serioz. Targeti i cili është? Atëherë, e nisëm me turizmin për shkak edhe të periudhës ku ndodhemi. Ndodhemi në kulmin e sezonit veror, duhet bërë tani tek turizmi. Një target tjetër janë karburantet. Shumë të rëndësishme pasi ne na duket ndoshta ku do fokusohet ky aksioni te karburantet. Dhe me sa duket ka akoma kompani që sot fusin naftë pa akcizë në vend, që nuk lëshojnë kupona, nuk deklarojnë xhiron e tyre dhe bëhet fjalë për sërish miliona lek që nuk pra flasim për bizneset e mëdha gjithsesi. Flasim për bizneset e mëdha, por te karburantet vjet re një fokus pozitiv për ne si konsumator, që supozohet të rrisë kontrollet në cilësinë e naftës. Që do thotë, qofse përdorin solar, që është ajo lëndë të cilët përzihet me naftën dhe na shkatron makinat, supozohet tani të kemi një kontroll më të rreptë ndaj këtyre masave. Gjithashtu është fokus tek dhënia shtëpive me qera. Këto të Airbnb-ve dhe... Jo vetëm, edhe shtëpit në kërqytet që mund të jetoj dikush do të kalojnë në sit. Por problemi është që ne vazhdojmë të jemi të fokusuar, ky aksion vazhdojmë të jemi të fokusuar tek bizneset e vogla, tek bizneset e mesme dhe tek ato që janë në pamje të parë, në duke. Një kuriozitet këto të Airbnb-s, çfarë duhet të regjistrohen si biznese të vogla, si duhet veprojnë për që në korrekt me ligjin? Po, duhet të regjistrohen, duhet të hapin një NIP dhe paguajnë tatim fitimin për 15%. Duhet të ketë ato një kasë që kur të japin faturën apo si? Po, të lëshojnë një kupon tatimor për të gjithë. Përgjithësisht bizneset e vogla kanë tatimin 0 gjithsesi. Dhe nuk kanë taksa biznesi, kështu që nuk është se do të mblidhin ndaj shumë. Sigurisht, kjo është i gjithë sa efektive do të jetë ky rezultat. Ne flasim për bizneset e vogla, bizneset e mesme, ndërkohë që kompanitë e mëdha janë ato që bëjnë evazionin, kemi kompani që çarkullojnë qindra miliona euro në vit dhe deklarojnë më pak se 1 milion euro fitim. Çfarë lloj industrish janë këto që luajnë janë të gjitha industritë, të gjitha industritë që marrin tendera nga qeveria, kryesisht në fushën e ndërtimit. Ndërtimi është një nga ato fushat prioritare të këtij aksioni, megjithëse nuk kemi parë kontroll, nuk kemi parë inspektime dhe se si mund bëhen ato me analizë risku siç pretendon qeveria. Me që të kemi këtu dhe është hera e fundit duam të marrim sa më shumë informacion këtë e mundur, por një nga gjërat që më vjen në mend tani që po flasim për këto informalizma e lloje për t'ia hedhur shtetit e taksave, që Shqipëria mbetet njëri ndër vendet ku pastrohet para. Frontexi e thot, Manivale thot, pra institucionet ndërkombëtare thonë që Shqipëria është parajsa e pastrimit të parave. Dhe mbetet ende kështu. Ku shkojnë këto para? Çfarë po bëhet? Mund të themi diçka mbi këtë para, ku hyn ajo në ekonominë tonë dhe pse ndjejmë ekonomia po shkon përposhtë, nga 4.3 shkon në 2.2. Ne kemi të dhëna kontradiktore në vetë ekonominë tonë. Ne themi që një punësuari me pagë mesatare në Shqipëri do t'i duheshin 200 vjet që të blinte një shtëpi.
Do kishte vdekur. Sigurisht do kishte vdekur. Edhe pastaj kemi kaq shumë një bum ndërtimesh, një bum apartamentesh, shtëpime që kanë shkuar në stratosferë, sidomos në kryeqytet. Po të marrim një ndoshta nga regjistri I automjeteve, kemi ndoshta automjetet më luksoze në raport për frym me pjesën tjetër të rajonit, ndoshta edhe të Europës. Kemi kaq shumë lloj makinash foristrat që s'ton t'i bëjmë reklam. Po që ku vin këto para? Bëj një Maserati se kam përshtypjen që nuk ka nevojë, po gjithsesi. Edhe të tjerave që kemi parë. Është vërtet për tu patur zilin. Kemi miratuar një paketë vetëm para pak muajsh kundër pastrimit parave, ndërkohë që më shumë duhet bëhet dhe duket se po lehtësojmë tashmë pastrimin e parave me një projekt ligj, me një draft të parashikuar për kthimin e bitcoinëve, legalizimin e tyre, që do të thotë që. Më lejohet edhe një fund? Edhe një fund. Ka ndonjë pyetje të fundit? Jo, për mbyllje. A do? Jo, dua sepse unë kam merakun në një vend, po që do ta them pastaj. Dakor, që të rish në fund me që do. Pyetja është kjo. Njerëzit thuhet që njerëzit po ikin, shqiptarët emigrojnë. Ndërkohë çmimet e apartamenteve mbeten njësoj ose rriten. Një vend që po zbrazet nga njerëzit, unë do të mendoja që çmimi I apartamenteve tani më të zbrazura nga njerëzit do të binte, apo jo? Pse s'ndodh? Faktikisht çmimi nuk bie për vetë faktin se është shtuar një taks e ajo ndikimit të infrastrukturë që ka rritur menjëherë me 8% vlerën e gjitha ndërtimeve të reja. Që thotë ndërtuesit to nuk do I humbin nga fitimet e tyre. To sigurisht do na I faturojnë neve dhe është kompensuar ajo rritja graduale e çmimeve që duhet ndodhte normalisht, apo rënja në këtë rast me largimin e shqiptarëve. Me këtë rritje dhe kanë kompensuar njëri tjetrin dhe çmimi pak a shumë ka mbetur konstant për gjatë 5 viteve të fundit. Dhe meraku I fundit, euron si e kemi tani përpara, si jemi përpara, jemi në mes të sezonit, po që gjithsesi. Euro po I drejtohet gjithmonë më tepër rekordeve të ulta historike. Jemi tashmë, euro ka të njëjtën vlerë në tregun shqiptar, siç kishte kur u hodh për herë të parë në 2001-shin. Që do të thotë ku jemi tani? Jemi tek 121-shi duke ju afruar 120-s. Duke ju afruar 120-s dhe kjo po bëhet gjithmonë një problem më I madh, sidomos për eksportuesit. Dhe këta kanë ndier eksportet, e kanë ndier fasonat, e kanë ndier call centerat, e kanë ndier individët që marrin të ardhura në euro. Është kjo norma e re? Do të jetë të paktën deri në shtator. Pastaj harrojmë 139 lekë. Duket shumë larg, sa larg duket. Jemi në një regjim të lirë të kursit të këmbimit. Pretendohet që ky forcim I lekut, siç pretendohet nga qeveria, vjen për shkak të forcimit të ekonomisë, por edhe me një ekonomi të fortë dhe me një ekonomi të dobët, gjithmonë leku forcohet. Vetëm parametri që tregon forcë. Okej. Faleminderit Angelo. Angelo Aruni, zonja e zotrin, gazetari ekonomiste, na ndihmon këtu në Dita Jonë një herë në javë për të marrë vesh lajmet e reja ekonomike për t'i përpunuar, për t'i bërë pak më mirë ato. Faleminderit Angelo që ishe me ne gjatë gjithë sezonit, vërtet ke qenë shumë I dobishëm edhe ti. Shumë faleminderit. Ne do të ritakojmë me Angelo në shtator. Në shtator, po, me pjesën më të madhe. Ke bërë pushimin, do të shkosh çikondi? Do të shkojmë, po nuk e them. Okej, mos e thuaj. Këto janë kështu të mbyllur hermetikisht. Mua po të më pyesësh e them direkt. Nuk ta them. Okej. Mirë, tani kalojmë linjën tek Erioni. E kemi, nuk e di pse e them Erion dhe nuk e di pse kam në mend Erion Veliaj, do të thotë lidhemi me Erion Veliaj, po fakt lidhemi me Erion Dushin. Na kanë bërë shumë Erion këto kohë të fundit, gjithsesi ti informohemi. Ka qenë lajm Erion Veliaj, ka qenë lajm I parë në audicionin me sa duket për kësaj. Mirë, atëherë kemi Erionin tonë, Erion Dushin tani, I cili na jep bllokun e dytë të informacioneve, linja për të. Përshëndetje, ritakojmë bashkë në këtë flesh të dytë informativ në Dita Jonë. Këtu në dy CNN, Erion Veliaj paralajmëron shembjen e godinës së teatrit kombëtar në Vjesht. Në një intervistë për televizionin ton, kryebashkiaku e quajti përpjekje të dëshpëruara lëvizjet e Lulzim Bashës dhe të Ilir Metës, pasi projekti fitues nuk do të tjetërsohet për asnjë arsye. Nuk jam lëkundur nga asnjë protest, as unë, as kryeministri, as qeveria, as shumica që vendos. Një nga arsyet pse rezistenca është kaq e madhe për teatrin është se e kuptojnë që do dali diçka shumë e bukur, do jetë një fiasko, siç ishte në Këndi Lodrave, siç ishte Pazari, siç ishte Sheshi, çdo gjë tjetër që ata janë munduar të bllokojnë, Kalaja, Bulevardi, dhe do kuptojnë që nuk kanë shanse më të fitojnë. Kështu që në thelb ajo është një betejë e dëshpëruar për mbijetesën e tyre politike. Ambasadori I Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, nuk pranoi të bëjë pjesë e debatit për shembjen ose jo të godinës së teatrit kombëtar. Soreka tha se ky është një vendim që I përket autoriteteve shqiptare, por BE është e shqetësuar dhe interesuar që tenderi të jetë transparent dhe në përputhje me standardet europiane. Ndërkohë, nënkryetari I Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili deklaroi se ndërkombëtarët me qëndrimet e tyre janë zhndëruar në avokatë të qeverisë. Sipas Vasilit, ka ardhur koha që ata të pozicionohen në krah të ligjit dhe të qytetarëve. Sot edhe për këta
avokatër ka ardhur dita që të zgjedhin, përfundimisht e prerë, janë pro vendosjes ligjit dhe shtetit drejtës, apo janë në ikra me gryksin dhe babzin e qeverisë. Asnjë shqiptar nuk do të tërhiqet përpara dhunuesve të qeverisë, të cilin grabisin pronën publike. Asnjë procedurë tenderi korruptiv nuk mund të shërbejë dhe nuk do të shërbejë si alibi e krimit shtetëror të konsumuar të teatrit kombëtar. Ka qenë pazakon dita e pare punës për kryetarin e ri të Bashkisë së Devollit Eduard Duron. Policia blindoi godinën teksa ish kryetari nga radhët e Partisë Demokratike kishte organizuar një protestë në hyrje të institucionit. I pranishëm në të ishte edhe ish deputeti i kësaj zone i Partisë Demokratike Ervin Saliani, i cili u shpreh se opozita dhe populli nuk do lejojnë juntën e debilave të uzurpojnë institucionet publike. 30 zyrtarë janë proceduar penalisht, 5 prej të cilëve janë arrestuar si pjesë e aksionit anti-informalitet që po zhvillohet prej disa javësh në vijën bregdetare. Drejtori për krimin ekonomik në polici, Lutfi Mingjozi, tha se janë kontrolluar mbi 800 biznese. Procedimet penale lidhen me vepra si fshehja e të ardhurave, mos lëshimi kuponit tatimor, ushtrim aktiviteti tregtari palishëm, mos pagimi taksave dhe tatimeve, ndërtimi palishëm e tjerë. Mingjozi kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve për të denoncuar shkeljet, por edhe rastet korruptive nga ana e punonjësve të shtetit. Kryeministri i dorëhequr i Kosovës Ramush Haradinaj kërkon që presidenti Thaçi të nisë sa më shpejt konsultimet për caktimin e datës së zgjedhjeve të parakohshme në vend. Në një konferencë për shtyp, ai njoftoi një takim me partnerët e koalicionit qeverisës, ndërsa nuk munguan dhe ironitë. E konftu për neshtë. Edhe kryetarin Dësheli, edhe kryetarin Lima, edhe koalicionit, për një konsult, po e konftu për neshtë. Për ngrojen globale. Ishte gjithçka mbi informacionin. Bashkë mirëpafshim. Okej, ja ku e morëm dhe informacionin e dytë, pra blogun e dytë informativ me Jon Dushin këtu. Do shikojmë pak hartën në kryeqytetin këto momente për të parë si është trafiku në këto momente. Ndoshta për t'ju ndihmuar pak që të zgjidhni rrugën e dur e më të shpejt. Kam një propozim. Përpara se të kalësh trafiku, hedhim një vështrim tek moti, si thua. Okej, dakor. Mësuam për motin në Shqipëri, shikojmë pak se si është edhe në Europë, edhe në bravo. Aq më tepër pastaj kemi dhe Tanjën këtu gati. Tanja, na thuaj si do të jetë në Ballkan, në Europë? Në fakt pjesa më e madhe e Europës paraqit në kushte të motit të qëndrueshëm, pra kryesisht kthjellime dhe temperaturat në fakt nuk janë shumë të larta dhe e meriton të kontinenti evropian një freskim të motit të tillë pas 2-3 javëve përvoluese. Ndërkohë kemi një situatë shumë problematike në ishujt britanik, kryesisht zonat jugore të ishujve britanik edhe brigjet jugperëndimore të Europës, ku ka brandësia të fuqishme dhe të cilat do të gjenerojnë rreshje intensive, por edhe stuhi të fuqishme të erës gjatë gjithë ditës së sotme, krejtëndryshe paraqitet situata në pjesën tjetër të Europës. Po ashtu në zonat lindore kemi brandësira kryesisht në pjesën e dytë të ditës, pra nga mesdita dhe në vijim kemi brandësira të fuqishme, por në zonat izoluar ku priten edhe rreshje të përkohshme në formë rebeshi, pjesa më e madhe dhe kryesisht mesdheu dhe jugperëndimi i Europës do të jetë në kushtet e motit të kthjellët. Për sa i përket vlerave termike në Europë, ka një rënje të lehtë të temperaturave pikërisht aty ku janë të fokusuara dhe brandësirat dhe stuhit. Ndërkohë pjesa tjetër e Europës do të ketë një rritje të lehtë të temperaturave gjatë orëve të mesditës, më e ndjeshme kjo në zonat jugore të Europës, megjithatë maksimumi në rang kontinenti do të qëndrojë rreth 36 gradë Celsius. Kjo në skajnë më jugor të mesdheut, po ashtu mbeten temperaturat e larta në Europën qendrore dhe lindore më saktë. Kemi Polonin, Çekin dhe Slovakin, edhe një pjesë të madhe të Rumanisë gjatë ditës së sotme, ku maksimumet do të jenë rreth 35 gradë Celsius. Shkurtimisht për territorin shqiptar, thamë që më e madhe ka kaluar gjatë ditës së djeshme, por edhe mbrëm gjatë natës. Gjatë ditës së sotme moti do të jetë me kthjellime dhe brandësirat e herpasishme, pra kthjellime do të ndrojnë vendet e herpasishme me brandësirat, kjo në veri dhe në zonat qendrore, ndërkohë në zonat jugore ende dhe pjesët e parë të ditës sotme do të ka brandësira dhe rreshje kryesisht në zonat juglindore të territorit shqiptar. Sërish në orët e mesditës kemi një fuqizim të brandësirave kryesisht në zonat malore, pra në shtrirë lindore të Shqipërisë ku nuk do të mungojnë rrebeshet në zonat të izoluara, por zonat bregdetare në mesditë dhe në vijim kalojnë në kushtet e motit të kthjellët. Për sa i përket temperaturave, megjithëse mëngjesi sot ka qenë i freskët në të gjithë territorin shqiptar, në mesditë presim një rritje të lehtë të temperaturave në zonat malore, rritja është më e ndjeshme në Bregdet dhe në zonën e ulët, ku presim temperatura 31, por mbas edhe mbi 31 gradë Celsius.
nga dita e nesërme dhe në vijim, presim përmirësim të kushteve të motit dhe presim që kushtet e motit të bëhen shumë të favorshme për gjithë ato që janë me pushime apo do zgjedhin të pushojnë për ditën e vijim. Shumë mirë, faleminderit Tanja për informacionin. Dakor, mirë, tani është momenti të hedhim një vështrim të trafiku, si thoni, pra për të kuptuar se si është ora 8 fiks, kështu që të shohim nëse në kryeqytet ka filluar lëvizja ndërkohë, e shohim bashkë. Okej, kemi kryeqytetin këtë paraqitje nga Google dhe shohim me të kuqe dhe portokalli ato rrugë ku qarkullohet më me vështirësi, ndërkohë që në gjelbër shënohet atje ku lëvizet shpejt. Pra shohim rrugën e Kavajës në drejtimin e kombinatit ka vonesa në të dyja krahët. Duhet që të merrni pak kohë nëse shkoni atje dhe shikojmë që edhe akset anësore të saj, pra drejt Ysberishtit, bëhen shumë të rënduara si në hyrje si në dalje. Todor Keko është okej për këtë moment të ditës, konsideruar që mund të ishte edhe shumë e ngarkuar, megjithatë nuk paraqitet aq keq. Shikojmë se ka të gjelbër në të dyja drejtimet e rrugës. Rrethrotëllimi i Shqiponjës ka ngadalësimin e zakonshëm për asgjë për të raportuar. Ndërkohë Tritan Hoxha është rënduar shumë, do thoya nga rrethrotëllimi i Zogut Zi në drejtimin për të dalë nga Tirana, do të keni vështirësi dhe pritje gjatë pothuajse të gjithë gjatësisë së këtij segmenti ka makina që janë në radhë. Rruga Don Bosco paraqitet e ngarkuar, e ka të vështirë që të dalë në Unaz, me sa duket atje dhe ka një shkolon pra në Don Bosco, rruga është e ngushtë në atë drejtim. Unaza e sipërme paraqitet e ngarkuar në të dyja drejtimet. Rruga Asim Vokshi, pra zonë Zotrin, në drejtimin e stacionit trenit apo në drejtimin drejt rrethrotullimit Zogut Zi qoftë, do të keni vonesa në Unazën sipër. Është i ngarkuar edhe bulevardi Zogu i Parë, po ta shikojmë këtu pra bulevardi Zogu i Parë, sidomos në drejtim të veriut ka ngarkesa dhe shënohet me të kuqe. Rruga e Dibrës rruga e barikadave ka të vështirë që të dalin në Unaz. Shikojmë që është formuar një radhë gjatë në prerjen e rrugës së barikadave me Unazën. Gjithashtu e ngarkuar si çdo mëngjes është rruga e Dibrës, ndoshta sot më shumë se kurrë, pothuajse nga Vila Gol, siç quhet ai vend atje, pra mbi Selvin deri te kryqëzimi me rrugën e barikadave tek Nëntkaçet ka një radhë të jashtëzakonshme makinash. Shikojmë edhe rrugën Qemal Stafa që është shumë e ngarkuar pra në Pazarin e Ri. Tani në mëngjes keni ngarkesa të mëdha. Shohim gjithashtu se është e ngarkuar zona e Unazës ku pritet me rrugën e Dibrës tek farmacia 10, edhe në kryqëzimet e rrugës Hoxha Tasim me rrugën Bardyl do të hasni vështirësi sot në mëngjes, e gjithashtu tek Bryli dhe tek rruga e Elbasanit, e cila paraqitet më e ngarkuar tani më se që pam më herët. Pra vajtja nga rruga Elbasanit drejt Unazës, do duhet të prisni pak aty tek semafori i fundit, tek ish këndi lojrave, 7 xhuxhat, keni për të pasur ca pritje. Okej, kaq për këtë moment të parë. Tirana duket e ngarkuar, megjithatë është relative kjo, si në një ditë korriku ku një pjesë e mirë e qytetarëve janë pushime dhe nuk ka shkolla të hapura. E vërtet. Mirë, ndërkohë vazhdojmë më tej me informacionet e Dita Jonë. Kemi të tjera për të thënë nga sporti, nuk ka mbaruar këtu. Kemi Eral Kodelin, cili na pret në linjë të drejtë për drejtë studion e lajmeve, japim një linjë për të mësuar se çfarë ka të tjera interesante. Një për të. Zhvillime në Gjirokastër pas shkrirjes thuajse totale të skuadrës që maniti futbollin shqiptar 2 vjet më parë, largimit të yjeve dhe së fundmi largimit të presidentit Tabo, luftëtari jep shenjat e para të ringjalljes. Në Gjirokastër zyrtarizuan trajnerin e ri Klevis Dalipi. Ekipi zbriti me njëherë në fush me një numër të kufizuar lojtarësh nga ata që janë ender nën kontratë nga sezoni kaluar, ndërkohë që klubi pret edhe përforcime. Për trajnerin Dalipi, mbijetesa në kategorinë superiore është objektivi kryesor, me luftëtarin që është një prej ekipeve më të rrezikuara të përjashtuar nga elita për shkak të problemeve financiare. Drejtori sportiv Artan Dadaj ka bërë kërkesë zyrtare federatës për licencimin me drejtuesit e rinj që kanë marrë përsipër shlyerjen e borxheve. Banesës 4, pra përfshita ne bashkë me drejtuesit, do bëjmë maksimumin që të ringrejmë skuadrën dhe të nisim kampionatin me entuziazëm, me dëshirën dhe sigurisht që objektivi jonë është qëndrimi në superiore. Kërkojmë nga federata që ta shtijë datën e licencimit dhe do të jemi gati për të plotësuar kushtet.
Situatë sa e paqartë, aq edhe e mbushur me të papritur ajo e Mauro Icardi te Interi, pas qëndrimit për disa javë jashtë ekipit, polemikave në distancë me drejtuesit për rinovimin e kontratës dhe pretendimeve se ishte i dëmtuar për të mos u stërvitur me skuadrën, argentinasi kërkoi t'i bashkojë grupit. Klubi e miratoi kërkesën e ish kapitenit, por ky nuk duket një sinjal për paqe. Icardi është jashtë projektit të Interit me klubin zikaltër që po kërkon blerës. Për këtë arsye, Beppe Marotta ka nisur negociatat me Napolin, Romën dhe Juventusin, skuadrat të cilat synojnë ta blejnë Icardin. Vllaznia, skuadra kampione e Shqipërisë në futboll për femra dhe Mitrovica, kampione e Kosovës, u përballën në një test miqësor përpara angazhimeve në Champions League. Ndeshja e luajtur në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës përfundoi me fitoren 3-1 të vajzave kuqe blu. Amerikania Amanda Doyle, afruar gjatë këtij afati transferime, shënoi e para. Për të dyfishuar shifrat, mendoi golashënuesja e vllaznisë dhe kombëtares kuqezi Megi Doçi, e cila realizoi me një ekzekutim mjaft të bukur nga goditje standarde. Mitrovica provoi të kthejë në lojë, madje shkurtoi edhe diferencën, por në minutat e fundit kampionet e Shqipërisë realizuan edhe golin e tretë me amerikanen tjetër, mbrojtësen Cassity Blanchard. Me këtë fitore dhe me përforcimet në merkato, vllaznia konfirmoi se është gati të provojë kualifikimin e parë në histori në turnet e Champions League-s për femra. Dëgjojmë edhe atë që kanë thënë protagonistët pas ndeshjes, ku bie në sy fakti që te vllaznia mbizotron optimizmi përpara pjesëmarrjes në Champions. Nga vlerët e dy ekipeve, se që marrin pjesë në Champions League të dy ekipet, dhe kjo ishte një ndeshje testuese që na doshim me konsolidu ekipin, doshim me pa edhe afrimet e reja, siç janë, ajo mund të lidhen, domethënë janë lidhur me ekipin apo jo. Një ndeshje që shkoi në favorin ton si rezultat, por në përgjithësi jam i kënaqur edhe për lojën që u bë, për veprimet e vajzave në fushë, për gënjtin, për dëshirën normalisht. Dhe kemi edhe ditë vazhdim prep që do të punojmë edhe pak në ana taktike që të vajzat të lidhen. Vajzat e afruar së fundit lidhen edhe më tepër me ekipin, që të bëhen blok që dalim me sukses në turnon që kemi. Duke parë rezultatin sot që fituam me një rezultat shumë të mirë për ne, mendoj se morali edhe gjendja është shumë e mirë. Si gjendja fizike ashtu edhe nga gjendja morale. Shpresojmë të përshtatet edhe më mirë për ndeshjen e Champions League. Është një ndeshje testuese e cila na konvenon të dy klube, pasi që të dy klubet kemi probleme të aranjojmë ndeshje miqësore si në Ligën e Kosovës. Ashtu edhe mendoj Shqipënisë, pasi që dihet që dominojnë dy ekipet, dy liga, ka rënë kohën e duar, një javë para se me shku në Champions League. Ishte gjithçka për sa i takon këtij bloku të dytë të lajmeve sportive. Blendi dhe Aulona, linja sërish për ju. Faleminderit Erald, ja ku i morëm dhe këto lajme sportive. Zonë zotrin, numri i ri i revistës Medius ka dalë sot në treg dhe i kushtohet propagandës. Për të folur për propagandën si një fenomen i cili na shoqëron ende natyrisht, kemi sot Klementin Milen, ai është pedagog i filozofisë, do të vit në flasë edhe për shkrimin e tij, por edhe për konceptin në përgjithësi. Vetëm pas 2 minutash.
Okej, ja ku jemi sërish së bashku tani, pra për të folur pikërisht atë që anoncuam dhe pak më parë, pikërisht numri i ri i revistës Medius, realitetet e propagandës, është pikërisht ky titulli i këtij muaji, apo jo, mos gaboj sepse është një e përmuajshme që del tani më kjo revistë. Atëherë, për të folur pikërisht përse realitetet e propagandës dhe çfarë do të thotë me këtë dhe përse ishte nevojshme për ta vënë në qendër të vëmendjes së revistës së këtij muaji, kemi të ftuar pikërisht Klementin Milën, pedagogun e filozofisë, i cili është sot me ne në studio. I themi mirëmëngjes, faleminderit që je i pranishëm. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Atëherë, flasim pak realitetet e propagandës. Në shkrimin tënd ti ke bërë një analizë vërtet të detajuar, si thua, duke parë propagandën jo vetëm një element të përdorur sot nga ata që kanë pushtetin në dorë dhe që kanë mundësinë ta përdorin propagandën, por si një, si thua, si një element i cili është përdorur hershëm, shumë hershëm madje. Madje në fillim për të hapur besimin, Kisha Katolike përdorte për ta shpërndar katolicizmin kudo. Propaganda si një element dhe si një armë që shpeshherë, dhe me sa po shohim, është përdorur nga ata që kanë pushtetin sot në dorë. Shikoni, propaganda, siç e kam evidentuar edhe shkrimi im, propaganda është përdorur në fusha të ndryshme. Fillimisht është përdorur për përhapjen e fesë, pra në fushën fetare, dhe në këtë kuptim propaganda ishte diçka pozitive, për shkak se Kisha Katolike, e cila e mori këtë iniciativë në shekullin e 17, e bëri këtë gjë sepse besonte tek e vërteta e vet. Dhe në një farë kuptimi, duke përhapur besimin katolik, ata presupozonin që po përhapnin të vërtetën. Kjo është rrënja e fjalës, pra përhapje, përhapje, shumim nga propagare, pra nga latinishtja. Dhe në këtë kuptim nuk ka asgjë të keqe, madje është diçka pozitive të përhapësh të vërtetën. Mirëpo, pastaj në shekullin e 18, propaganda filloi të përdorej në biznes, në ekonomi. Dhe në biznes nuk kishte më konotacionin pozitiv, pra që po përhapin të vërtetën e kështu me radhë, nuk kishte asnjë lloj të vërtetë që po përhapi, thjesht po përdorej propaganda si mjet për të arritur qëllimet për të fituar sa më tepër, siç është qëllimi në fushën ekonomike. Pra u bë neutrale propaganda. Po, pra eksaktësisht do të thoshë, pra në këtë moment është pra nga një gjë pozitive, ku dikush thoshte, mund thoshte un propagandoj besimin etj dhe ndihej krenar për këtë. Propaganda pastaj u bë një gjë neutrale. Akoma jo një gjë e keqe. Kur fillon dhe shihen e preken aspektet negative të propagandës. Atëherë kur propaganda hyn në politikë. Pra kur propaganda fillon të përdoret në fushën politike në fillimin e shekullit 20 dhe ne kemi raste pastaj të famshme me me regjimin nazist, me Hitlerin, pastaj më vonë me regjimet komuniste, me Castron, Stalinin me radhë. Aty pastaj propaganda shikohet si diçka negative sepse u shërbente diktatorëve që të qëndronin ose të merrnin pushtetin. Në çfarë? Më shpjegosh pak se si propaganda shërben diktatorëve, se në fakt propaganda efektin e ka tek populli i gjerë. Po si u shërben aty? Po në këtë rast për propagandën mund të themi që ajo nuk ishte më, pra ishte gjithmonë përhapje, sepse propagare mbetet pra në kuptimin përhapje, shumim etj. Po i çfarë? Jo më i zvërtetës, jo më siç ishte në fillimet e saj, jo më i diçka e neutrale, pra as e vërtet, as pa lidhje me të vërtetën apo të remen, por siç u përdor pra në ekonomi, por në fushën politike ajo fillon të përdoret për të përhapur për mashtrimin ose të gënjeshtrën. Pra në një farë mënyre qëllimet e atij njeriu që donte të merrte pushtetin mund të ishin krejt negative, as pak në linjë me interesin publik, mund të ishin të dhunshme, mund të ishin të rrezikshme për kombin e për vendin, e megjithatë propaganda ndihmonte që të shfaqej sikur ishte diçka pozitive, e mirë, e vërtetë. Shplarje truri masive apo jo të njerëzve për ta ndjekur pikërisht për popullin. Ideja është të tërheqësh fijet në një farë kuptimi, metaforikisht të tërheqësh fijet e njerëzve në atë lloj mënyre që ti bësh të kuptojnë sikur ato janë interesat reale të tyre, ndërkohë që janë ato çka ata bëhen të besojnë janë pikërisht kundër interesave të tyre. Në këtë emra që ti përmend, cili ka qenë mjeshtri propagandës? Goebbelsi, ministri nazist i propagandës, i cili thoshte madje që njëra nga ato si thua shakat më të kripura, më të bukura, si më thënë, për demokracinë është që ajo u dha armiqve të vet armën vdekje pruse me të cilën pastaj u dorëzohej, domethënë. Pra, si thua, me këtë ideja dhe kjo duhet na bëj të kuptojmë që propaganda nuk është vetëm nuk gjendet vetëm në regjimet autoritare, totalitare kështu me radhë. Siç na thotë dhe Goebbelsi vet, edhe demokracia mund të
si thua, mund të krijojë terrenin që të mbijë propaganda dhe pastaj kjo propagandë të kthehet kundër demokracisë dhe shkatrojë këtë të fundit. Sot propaganda natyrisht vjen të përdoret gjithësisht. Populli e ka mësuar propagandën nga regjimi i parë komunist dhe lyret e mureve të shkollave me ato aksiomat ku diun tash, edukim, stërvitje, punë, kalitje, etj dhe gjithë janë të qartë. Po sepse po mendoj këtë gjë, Klementin, që propaganda të jetë funksionale, duhet të besohet sikur s'është propagandë, apo jo? Sigurisht. Si mund ta dallojmë propagandën? Cilat janë disa nga elementet që një studius të paktën thotë, shiko, kjo është propagandë. A ka gjëra që e dallojnë atë nga e vërteta, nga një komunikim, po themi, i ndershëm? Unë të them diçka. Ka një parim që është zbuluar nga studiusit dhe që thotë që shija gjykon më shpejt se sa arsyeja. Ne njerëzit kemi kapacitetin edhe për pasur shije, po edhe për përdorur arsyejen. Të dyja i kemi. Çështja është cilën nga këto do të zgjedhim. Kur themi shija, nuk kupton edhe një lloj thirrje ose apeli ndaj emocionit, ndaj emocionales son, ndaj irracionales son, ndaj mos përdorimit të arsyes pra. Propaganda këtë bën. Propaganda, pikërisht me ato parullat që ne i kujtojmë që nga regjimi i kaluar komunist, po edhe në raste të tjera që mund të shohim edhe sot fundit, po duam të identifikojmë, neve na bëhet thirrje të braktisim arsyejen, të mos gjykojmë fare me anë të arsyes, por vetëm të jemi të thirrur për të thënë më pëlqen, s'më pëlqen, si më duket, çfarë përshtypje më bën etj. Pra në një farë mënyrë për t'i bërë apel fakultetit ton irracional. Dhe emocional i bie, pra luan me emocionet. Propaganda na bind. Na bind duke manipuluar emocionet tona. Duke na i vendosur ku diun imazhet apo faktet në atë lloj mënyre që si thua krijohet iluzioni sikur diçka është e vërtetë. Po në fakt s'është. Sa ka të bëjë kjo, ndoshta më përpara mbas edhe me ignorancën, ndoshta edhe të popullsisë, mbas nuk e di si mund të shpjegohet. Shpeshherë duket sikur propaganda është një pjatë që serviret dhe hahet. Po tani më ka ndryshuar ky raport, jemi bërë më të zgjuar, jemi bërë, si thua, nuk na e hedhin dot apo nuk ka të bëjë kjo? Nuk e mendoj kështu. Kam përshtypjen se pavarësisht edukimit, emancipimit, e gjitha këto që shoqëritë njerëzore kanë, ose ne mund të bëjmë dhe krahasime midis vendeve, mund të themi që ky vend është më i arsimuar apo më i kulturuar se sa një tjetër etj. Pra këto mund t'i themi. E megjithatë, ne kemi vënë re që propaganda ka si në vendin e zhvilluar, si në vendin e pazhvilluar, në kuptimin edukativ. Propaganda ka edhe midis atyre të mirë arsimuarve brenda një vendi dhe midis atyre që janë më pak të arsimuar. Pra, ose më saktë, ata të dyja palët bjen prej propagandës. Pse? Sepse në thelb jemi që gjithë njerëz e kemi disa nevoja bazike, për shembull nevojën për siguri. Qofse dikush na thotë që shikoni kur të shkoni me fëmijët tuaj të blini ku diun mallra në supermarket, do vej dikush një musliman apo një nuk e di do hedhi bombën atje, është një hap larg të pranurit që të mos i lejojmë këta njerëz të vinë në vendin tonë, mos i japim vizë, këtë mos i pranojmë. Pra frika është një element që dhe kjo ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku nuk mund të themi tani që nuk funksionojnë shkollat, sistemi arsimor. Mund të përmendim pak rastin e Gjermanisë, sepse ti e solle Goebbelsin si po themi krye shembullin e propagandës dhe natyrisht ai që i till për shkak se i funksionoi. Në një vend i cili ka nxjerrë disa prej kokave më brillante të filozofisë, të artit botror si Gjermania, nuk mund ta konsiderojmë Gjermaninë një popull të parsimuar apo të paditur, e megjithatë gjermanët ranë pre e propagandës si peshkun tigan apo jo. Pikërisht, sepse edhe këtu për të kuptuar pse mund t'i drejtohemi Abraham Maslow't, i cili na ka bërë një hierarki të nevojave. Pra ne si njerëz kemi disa nevoja bazë, pa i përmbushur ato nuk mund të kalojmë te nevojat e tjera, do ishte luks kjo. Pra ne kemi nevojën për siguri, për shembull, për ku diun ushqim, veshje etj. Po u cënuan këto gjëra, po na u tha dhe që po na cënohet ku diun. Pra elementi frik ndoshta është elementi i ekzistencës po themi fizike. Aty pastaj sigurisht që zgjohet ajo frika primordiale, po themi, njerëzore dhe neve reagojmë pavarësisht sa të arsimuar apo të kulturuar jemi, sa libra kemi lexuar. Fundimi prap njerëz pra. Pikërisht. Dhe kjo është pjesa jonë vulnerabël dhe propagandistik të shfrytëzon. Po sot sa ka ndryshuar të bërit propagandë? Sot për shembull nëse marrim liderët politik, minimalisht pothuajse që të gjithë kanë një akaunt në rrjetet sociale. Ndiqen nga mira ndjekës. Thonë çfarë të duan dhe si të duan, shpeshherë edhe në qeshëm kur lexojmë statusit e tyre. Por ama
e lëshojnë atë që kanë për të thënë. E hedhin helmin. Vetë ti. E kam dëgjuar. Por që gjithsesi, sa si thua, e rrit atë efektin e propagandës kjo gjë. Pra fakti që këta njerëz të pushtetshëm kanë dhe këtë element në dorë, kanë rrjetet sociale të cilat përhapen në mënyrë maramense apo jo. Kisha Katolike kishte misionarët që i dërgonte nëpër kudo nëpër botë, ndërsa një politikan sot që do që të përhap shumoj, si më thënë, mesazhin e vet, nuk ka nevojë të dërgojë misionar, ka pikërisht rrjetin social. Në këtë sens ka një lloj lehtësie për ta bërë këtë gjë. Dhe duke qenë se është kaq e lehtë, është edhe disa fish më e rrezikshme në një farë kuptimi. Sigurisht ne mund të vazhdojmë të themi që e t'i bëjmë apel ku diun etikës këtyre njerëzve që janë vendimar si tan, pra që të mos merren me propagandë etj etj, por kjo nuk funksionon është parë. Është e kot të mendojmë për këto gjëra dhe klasësh luanit kur janë kafaz, mos më ha. Ose ti thuash ujkut që ku diun bëhet vegetarian apo gjëra të tilla. Nuk bëhet kjo me apele, me ku diun ti vështirë ndërgjegjes. Besoj se zgjidhja do ishte që të krijojë një lloj kuadri institucional i tillë që ta bënte më komplekse lojën politike dhe të tillë që realisht për ta marrë për ta mbajtur pushtetin të kesh nevojë për, ta themi, argumente, për hapje vlerash që kanë të bëjnë realisht me publiken dhe jo me interesa kundër saj. Dhe për këtë thash duhet një konfiguracion institucional që i kushtëzon aktorët. Nuk besoj se mund të përdorim atë thirrjen ndaj ndërgjegjes tyre. Shikojmë pse propaganda sot merr edhe forma e trajta të ndryshme në mënyrën se si përhapet nëpër botë. Ndonjëherë mund të devshë, ndoshta. Dua ta ampleks pak edhe në këtë influencën ruse, për shembull në zgjedhjet amerikane, frika, sepse kjo është diçka që më kujtove, pra që promovohej frika, dhe njerëzit shkuan votojnë bazuar te ky më primordiali i emocioneve i fundit, që duhet na bën mendoj më pak e të dridhemi kur e hedhim një votë pra në drejtim e gabuar. Ç'është këtu? Politika në kuptimin tim funksionon atëherë kur arrin të ngjall se të është kur ndan njerëzit. Kur i ndan njerëzit edhe kur arrin të bëj për vete njerëzit për shkak se ngjall ose frikë ose shpresë. Si thua, funksionon edhe tjetra në kuptimin që ti bësh apel arsyes në mënyrë që njerëzit fillojnë të bëjnë llogaritar ku diun sa para fitoj me këtë politika, sa do jem në punë, as do jem në punë, apo ku diun sa do rritet mirëqenia ime etj etj. Edhe kjo funksionon. Mirë, po kjo është si thua diku midis frikës dhe shpresës. Pra, njeriu votuesi llogaritar është midis ai që ushtron arsyen, është midis atij që friksohet dhe atij që shpreson. Ne kemi parë shpesh këtë taktikën ose strategjinë, më mirë ta quajmë sepse është më afatgjatë, të injektimit të frikës. Nuk e di pse duhet bërë studime që pse përdoret frika dhe jo shpresa, po ndoshta nga që do gjykoja unë, ndoshta nga që besimet e ka ardhmja ka rënë, edhe për shkak të zhvillimeve globale të tipit kriza financiare në 2008-ës, dhe argumentet ose strategjitë e bazuara tek shpresa ndoshta nuk funksionojnë dot ose nuk besohen dot lehtë. Ato të frikës, duke pas parasysh edhe lëvizjet migratore, terrorizmin, pra një sër zhvillimesh që janë aktuale në këtë botë, ato janë më të besueshme dhe prandaj mund të përdoren më kollaj nga politikanë propagandistë. Dhe e fundit në këtë periudhë krizë politike në Shqipëri sidomos, sa propagandë ke dëgjuar nga deklaratat e liderëve tanë politik? Duke pafund. Tani unë kam parë, domethënë, në momentin kur nuk dëgjon një argument, që të ketë ca premisa që në mënyrë të natyrshme ose si thua logjike, pra arrin te një konkluzion, dyshimi i parë që duhet të kesh është po bëjnë propaganda atëherë, po përdorin gjuhë emocionale, po i bëjnë thirrje emocioneve të mia, duan të më bindin duke prekur aspektet e mia emocionale. Aty është fillimi i propagandës dhe zakonisht kështu ka qenë. Tani ne kemi për shembull kemi parë një fushat elektorale të çuditshme në 2017-ën. Në zgjedhjet e përgjithshme. Unë nuk di asnjë lloj premtimi që të bërë as nga ata që fituan as nga ata që humbën. Kishte tepsi, timon, në këto gjëra. Tigan, ku di unë, ndoshta s'ka pas tigan, po me këto gjëra e asocioj, domethënë. Pra, një sër metaforash, të cilat, ku di unë, a mund të mbash ata bësh përgjegjëse accountable, si thua, një qeveri për shkak se, ku di unë, nuk ka respektuar metaforën e vet. Si ta masësh ku e ke timonin zotëri, ku e ke tiganin? Domethënë, në këtë sens kemi një lloj përdorimi të propagandës në një nivel të tillë që është gati. Domethënë, propaganda është më e fuqishme atëherë kur nuk e kupton që është propagandë, pra.
Është vërtet, dhe folëm për propagandën e si mjet frikë, po këtu tek ne shpesh është folur edhe për faktin për shembull që kryeministri ka një televizion. Kjo është një gjë e re, nuk është ndodhur kur më parë, po ERTV pra është një mjet komunikativ, disa të quajmë propagandistik, nuk e di tani si e vlerëson ti këtë, po detyra e medias është edhe që të qartësoj publikun, ta informojë atë drejt dhe ashtu siç duhet dhe jo ashtu siç duan ata, politikanët, dhe ka shërbyer si një filtr, por nëse ky filtr merret hidhet tutje, po themi si një kazan dhe komunikimi fillon direkt, çfarë është që ta ndalojë kryeministrin, përveç se po themi etika e tij personale, që të mos bjerë në propagandë. Dhe a është në mendimin tënd? Media në një farë mënyrë me sa nëse do I referohemi termit medium, duhet ishte një lloj ndërmjetësimi. Duhet ndërmjetësoj diçka me diçka. Diçkaja që duhet ndërmjetësohet është publiku, për shembull, se sigurisht tek publiku duhet të shkojë informacioni. Mirë po, ata që e çojnë tek publiku nuk mund të jenë tani politikanët. Nuk mund të jetë njeriu interesuar. Po në fakt munden, sepse teknikisht munden, praktikisht munden. Po në këtë kuptim ajo nuk është media. E pra, varet nëse konsideron ka rënë medium, nuk është medium më. Po çfarë quhet? Çfarë quhet? Po mund ta quajmë, shikoni, ka edhe quajmë propagandë. Dëgjoni pak. Nuk është vetëm televizioni I kryeministrit. Jo, natyrisht. Që supozon të jetë ose na paraqitet si medium, si media pra. Por ka dhe gazeta të tjera që bëjnë propagandë që në pikë të mëngjesit, po të shikosh ato titujt që lexohen nëpër televizionet tuaja. Pra, dhe një nga ato, shikoni pak, unë më ka bërë shumë përshtypje kur lexohen titujt e gazetave në mëngjes, më ka bërë shumë përshtypje që ka një numër gazetash, nuk po e rriti përmend tani, se gjithkush mund të identifikojë, që faqja e parë është mbushur plot. Plot, pafund. Pra nuk ka këtu di unë dhe lexuesi I shkret që është gazetari që lexon, harxhon minuta të tëra duke lexuar të gjithë. Enka s'është e mbushur plot sepse fiton kohë televizive me ata. Ata e dinë. Fiton kohë televizive, po unë kam përshtypjen se ato pikërisht nuk janë media. Nuk janë media. Pse nuk janë media? Sepse vetëm faqja e parë mund të lexohet aty. Nuk mund të hapet më tej, prandaj mbushet faqja e parë. E drejtë. Ky është për mua kriteri për të kuptuar ose Chelsea për të kuptuar çfarë është media e çfarë nuk është. Duhet që ke studiuar këtë. Duhet të bësh vetë sa detaj. Shumë tituj, propagandë. Shumë faleminderit Klementin Mile për këtë sqarim, për këtë bisedë. Numri I ri I revistës Medius Zonja Zotrin do të ndodhet në një librari pranë jush, mund ta gjeni atje. Këtë numër pra e kanë të kushtuar realiteteve të propagandës. Po, shumë mirë. Faleminderit që ishit me ne. Mirë, ndërkohë pak minuta publicitet dhe rikthehemi këtu në studio për të vazhduar me programin tonë, mos u largoni. Lan Thysi është këtu me ne në studio për të folur pak për artin si një mjet për ndryshim shoqëror. Ai sapo është kthyer nga një vizitë 3 javore në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku ka kaluar mirë dhe ka nxënë shumë. Landi, mirë se ka ardhur. Ka nxënë shumë, sepse të tërë që kthehen nga Amerika deri aq më tepër ka gjatë aty dhe aq tepër me një qëllim kaq të rëndësishëm sa yti, besoj kanë marrë dhe janë ngarkuar mirë pozitivisht apo jo? Ishte një 3 javë që njerëzit këtu e kanë ndjerë që unë ka kaluar dhe kanë qenë shumë, por unë se ndjeva që ishte aq I gjatë. Ishte një program dhe një projekt shumë I mirë I financuar nga Departamenti Amerikan e Shtetit. Ishim 24 veta si grup dhe 4 facilitues ose thjeshtues që na ndihmonin për lehtësues nga vende të ndryshme të botës. Programi quhej Social Change Through the Arts, pra të ndryshojmë shoqërinë nëpërmjet artit dhe aty shikoje institucione dhe organizata të ndryshme se si ishin krijuar, ishin formuar dhe jepnin mundësi të gjithë personave me problematika të ndryshme që nëpërmjet artit të integroheshin, duke filluar nga njerëz që ishin pa shtëpi, nga njerëz që ishin me problematika që e kishin të vështirë të shoqërizoheshin, duke përfshirë edhe persona brenda në burgje. Shikojmë që keni qenë një grup I madh dhe nga vende të ndryshme të botës, apo jo? Ishin 24 vende të ndryshme të botës. Tani, më shpjego pak, çfarë ishte, le të ta themi thjesht, si ndihmon arti për ta ngritur shoqërinë? Ti the njerëz pastre, njerëz në burgje, njerëz që mund të kenë kufizime fizike, si ndihmon arti këta njerëz? Ideja ishte Blendi që kujtdo që kishte një mundësi për të shprehur artin, pavarësisht ti ishe 10 me yll, pavarësisht se ti kishe dije bëje vetëm një vizë, aty institucionet dhe organizatat që ishin në funksion të gjës I kishin hapur dyert në mënyrë vullnetare, duhet të thënë. Pra kishte njerëz që edhe në mënyrë vullnetare kishin ngritur këto programe që ata I quonin, që këta persona të mund të vinin
se ishin njerëz dhe që nuk kishin mundësi edhe për të ngrënë terapien. Kishin njerëz që ishin, ta thash, me problematika të ndryshme, por këto organizata funksiononin pikërisht që ti të vije, të gjeje dhe të shpreje vetveten. Pra se tuash, ishte një vend që ty t'jepte mundësi që nga kati i parë të shkojë në katën e 2, 3, 4 e tjera. Sepse në fundit Amerika njihet si një vend që ty t'jep mundësi. Pra nëse të kërkon një, ai t'jep 3, dhe nëse ti je i aftë pastaj për të zhvilluar dhe për të ecur përpara ti ecën. Dhe ndjenja e komunitetit dhe ndjenja e vullnetarizmit dhe mënyra se si ishin formuar dhe krijuar këto të bënte të ndihesh shumë mirë sepse ishin krijuar kryesisht në mënyrë vullnetare dhe pastaj një pjesë tjetër e fondit sigurohej nga qeveria federale ose nga qeveria. Ka dhe filantropa aty që apo fondacione ndryshme që shumë dhe pikërisht kjo ishte ideja në rast se ti kishe një talent sado të vogël, ishe pjesë dhe ishe më së i mirëpritur që të merrje pjesë në këtë. Pra nuk ka rëndësi se ti ishe i pastrej, ishe i dhunuar, po themi, ishe në burg, do me thënë kushdo kishte një mundësi të barabartë për të shkëlqyer. Dhe sa mund bëhet realitet kjo në Shqipëri? Është mundur të realizohet, të implementohet një program i tillë, ku ne dimë se me problematika që kemi ne, me vështirësitë që kemi, edhe për ata që në thonjza mund të quhen njerëz normal, por që për njerëz që kanë vështirësi sa besoj do të jetë akoma më e vështirë. Një program i ngjashëm, shumë i ngjashëm, që është sportiv, është Special Olympics, që për fat unë jam drejtor kombëtar i saj. Është identik një program që është amerikan, është themeluar, kemi thënë më përpara në Amerikë. Dhe Special Olympics këtë bën, i jep mundësinë personave me aftësi kufizore intelektuale që të integrohen në shoqërinë nëpërmjet sportit. Çështja është që kush do t'i përgjigjet Special Olympics dhe kush do t'i përgjigjet ndryshimit shoqëror nëpërmjet artit. Spari duhet, e thash, komuniteti dhe vullnetarizmi në Amerikë është shumë bashkë. Pra njerëz sado që mund të duken që kanë hallet dhe problemet e tyre në çështje sociale bëjnë shumë dhe ndihmojnë komunitetin në masën 60-70%. Pra këto lloj programesh financohen dhe investohen ose nga bizneset ose nga individët. 60-70% janë individ të pasur dhe bizneset. Dhe bizneset dhe filantropë ose të ndryshëm që duan të bëjnë sepse kanë përfitimet e tyre, qoftë shpirtërore, po qoftë edhe lehtësira të ndryshme. Për të shtuar këtu që s'është vetëm para, ka dhe njerëz që japin kohën, ëh, vullnetarisht mos kenë para. Neve ishim në Iowa dhe një zonë që ishte diku të 70 ca vjeç, vinte çdo ditë në mëngjes, na merrte te hoteli dhe na shoqëronte sepse Iowa ishte vendi i vogël dhe takimet aty neve kishim në distanca të shkurtra, zonja vinte dhe na merrte dhe na shoqëronte në mënyrë vullnetare. Dhe ishte gjithçka ishte shumë të bënte, domethënë unë kam qenë në Amerikë dhe herë tjera si turist, por kësaj radhe ishte një ndjesi tjetër dhe jam akoma me atë dhe nuk e besoj se do ikë kjo ndjesie, sepse ti mësohen nga ana institucionale, ti mësohet edhe nga ana individuale se sa e rëndësishme është që të kontribuosh në komunitet. Diçka që ti ke vënë re antje, ndoshta edhe për shkak të detyrës që mban si drejtor kombëtar për Special Olympics këtu në Shqipëri, është edhe fakti që bizneset cilat kontribuojnë për çështje sociale gjithashtu kanë përfitime në fushën e taksave. Pra, shteti krijon një infrastrukturë të tillë e cila çon para drejt atyre shtresave që janë në nevojë. Gjitha bëhet pra që ajo para të përfundojë aty në fund, por edhe biznesi të jetë nxitur për ta bërë këtë. Mund ta sjellim këtë në një farë forme këtu të lobojmë, po themi tek shteti ynë që të arrihet që të bëhen më shumë para për art, për fëmijët e rrugës, për njerëzit në burgje, pse jo sepse të zbut pra. Është shumë e rëndësishme që të kemi programe të tilla. Mundësit janë, kam përshtypjen që komuniteti jonë reagon shumë mirë. Neve kemi persona të cilët janë të interesuar të janë vullnetar tek Special Olympics Albania. Po çështja është në fund të ditës neve mundsojmë një certifikat, por nga ana tjetër ka nevojë që kjo certifikat të ngrihet një nivel vlerësimi më të lartë, pra se thua të bashkohet me një vlerësim nga ana e shtetit, që si thua një person i cili ka kontribuar për komunitetin, ti njihet kjo orë pune, ti njihet ky vullnetarizëm, sepse nuk mund të shkojë si thua një vullnetarizëm të filloj dhe të mbaroj ose të jeti pa fund, pa një institucion vlerësimi ose mirënjohjeje, po themi. Dhe kjo do të nxiste pastaj. Kjo do nxiste shumë dhe do bënte shumë për më tepër që neve jemi një vend i vogël dhe komuniteti reagon shumë shpejt në momentin që dikush meqense jemi tek Special Olympics, si po shkon puna? Çfarë trejash vin prandaj? Është shumë e vështirë fakti që të kemi programe të qëndrueshëm dhe këtu përfitoj nga rasti për herë të dytë. Jo, me radhë që
t'i bëjë thirrje të gjithë institucioneve ose bizneseve që të na ndihmojnë të kemi programe të qëndrueshëm dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Pra na duhet një mbështetje që aktivitetet tona çfarë do doje të bëje ti nëse do të kishe mundësi vërtet financiare? Çfarë do doje të bëje me këta? Ezëm se para s'janë problem. Po, pikërisht. Landi, ç'do bëje? Nëse para nuk janë problem, neve kemi shumë kollaj për të implementuar në të gjithë Shqipërinë, aktualisht që flasim, një projekt që është i qëndrueshëm dhe për të gjithë personat kudo që ndodhen me aftësi të kufizuara intelektuale, që të zhvillojnë sport në kudo që janë, në veri, jug, në Shqipëri të mesme, etj. Po si do konkretizohet kjo në të përditshme? Pra do të ishin palestra, ka shumë fëmijë. Sa fëmijë ka nëse e dim një numër të parë? Ne kemi rreth 300 atlet për shkak të mundësive, neve kemi mbërritur aftësitë kufizuara intelektuale. Vetëm ne kemi arritur sepse neve nuk kemi mundësi, domethënë që të shtrihemi në të gjithë Shqipërinë. Jemi duke parë mundësinë që me World Visionin të shtrihenim me ambasadën amerikane dhe me çdo institucion tjetër që e ka në fokus këtë sportin ose gjithë përfshirjen nëpërmjet sportit. Pra ideja është neve kemi shumë gati dhe jemi gati të implementojmë, si thua, na duhen terrene sportive, na duhet logjistik, na duhen trajner, fusha për ambientet e ndryshme sportive që Special Olympics ka në fokus, na duhen trajner, na duhen dhe pagesat respektive për trajnerët, si thua, ose për person, sepse ka njerëz që janë vullnetar, por ka dhe çështje që ti pa para nuk i mbulon. Bëhet fjalë për miliarda dollar. Që thua një shifër që është e pamundur mbase apo? Bëhet fjalë për miliarda dollar që Shqipëria të jetë shembull në botë. Po. Sa do duheshin? Që të jetë i qëndrueshëm. Mbase kjo është një bisedë që deri diku për shifra flasim, por nuk mund të them. Është një shifër e paarritshme, është një shifër për cilën nuk e arrin dot, e pamundur për Shqipërinë. Vullneti është një shifër e paarritshme. Ah, okay. Ka aq shumë lek në botë për të bërë çuditëra mrekullia për të bërë si duash, por është çështje e vullnetit dhe është çështje e incentiva që si thua e një sistemi, e një mënyre organizimi që të gjithë të ndihen mirë që bëjnë diçka. Po që të gjithë të organizohen të jenë gatshëm për të bërë diçka, duan edhe që të shikojnë se çfarë janë frutat e kësaj. Mund ta flasësh pak për si ndikon fëmijët. Qoftë arti, qoftë rasti konkret në Special Olympics për këta janë fëmijë me aftësitë kufizuara intelektuale, po si ke parti të ndryshojnë ata mbas janë futur në sport? Neve kemi thënë do ishte mirë që vetë prindrit dhe vetë atletët neve në prezantimet që bëjmë, Gersi dhe Luli, dy atletët tanë, janë ata që janë avokatë të vetës tyre, janë ata që flasin pa instruktuar neve. Dhe do doja që në një ditë në studio t'i ftonim. Absolutisht, do i kemi. Që ata vetë të kenë mundësi të flasin live në sytë publiku që të thonë se çfarë sporti ka për ta dhe se sa rëndësishme është që çdo kush merret me sport dhe që kjo kategori të ketë mbështetje. Pra, si në sport, si në art, mundësirat janë. Dëshira shumë e madhe për të bërë gjëra dhe urojmë që nga shtatori të mund të bëjmë dhe diçka lidhur me artin dhe ndryshimin që arti ka dhe sjell në shoqëri. Është shumë e rëndësishme sepse të bën të ndihesh i pavarur. Si Gersi, si Luli ndihen konfident dhe po të shikosh në bisedë të gjithë kur i shef në fushë, në gara dhe në trajnim është tjetër gjë, ti e shikon që thua, ore, këta çunat janë, po ata çunat janë që kanë një vetbesim dhe kanë një kurajë dhe që japin vetës kurajë dhe thonë, unë e di që me trajnim do eci përpara dhe do kem sukses. Edhe kjo të bën të ndihesh mirë. Shihej një ditë në një nga dokumentaret e CNN për një gjimnaz diku në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ishte gjimnazi i djemve që nuk dëgjojnë. Dhe kishin një ekip futbolli, fantastik futbolli amerikan. Ata fituan kampionatin, por të shikoj dhe të vinte për qarë sepse ishte shumë prekse, se si ata nuk e konsideronin veten futbollist në një nivel, edhe pse nuk arrinin të dëgjoheshin me njëri tjetrin, ishin aq mirë të koordinuar, saqë i sheshonin gjithë ekipet e tjera përpara dhe ajo më bëri të kuptoja se sa rëndësishme ishte, sepse në Shqipëri njerëz që nuk dëgjojnë, për shembull, njerëz që kanë kufizimet një atyre humbasin apo mbeten vetmitar. Ata ishin bashkë edhe ishin kampion. Ajo është sporti këtë bën, si sporti, si arti të bën që ti të shprehesh më të mirën tënde. Pra, diku në një qendër që vajtëm ata thonë, neve nuk kemi nivel vlerësimi, sepse nuk duam që t'i vendosim në ballafaqim njërin me tjetrin. Çdo kujt neve japim mundësinë, si njëri që ditë bëj një vizë, si dikush që ditë bëj një pikturë shumë bukur, neve japim mundësinë që ai të shprehet dhe të jetë vetvete dhe pastaj rrugës e kultivojmë dhe i zhvillojmë këtë talent që ka. Pra nuk i vëmë në pa një mangësi, e bëre keq. Po mundohemi që ta shtyjmë që të nxjerrë çfarë ka dhe pastaj të gjejmë
talentet e vogla që ta bëjmë të ecim përpara dhe të shkëlqejmë. Po ty sa të ka mbushur personalisht ky impenjimi social? Jashtëzakonisht madje duke sikur kemi lan tjetër ndryshe. Ke ndryshuar lani, përveç se Special Olympics mua më mbushte shumë, kjo ishte si thua një dorë shumë e fortë që ton landon, nëse je lodhur diçka, mendoj edhe një herë. Edhe tash jam ka shumë gjëra për të bërë, ka shumë mundësira për të bërë. Duke që ke gjetur kauzën tënde, dukesh ke gjetur art, sport, turizëm, mjedis janë çështje që më mbushin, janë gjëra që unë i kam bërë në mënyrë vullnetare dhe janë gjëra që sa ka mundësi zhvilloj vetë. Domethënë para urgjoksin, pa i treguar të tjerëve që bëni si bëj unë, sepse dhe mundohem, se shumë e rëndësishme, si me grupin si tani që të jetë e qëndrueshme. Domethënë sfida ime më e madhe është një pyetje që bëmë edhe para se të niseshin në Amerikë me stafin e ambasadës, që ishte kur të vish, pyetja do jetë now what? Po tani. Ç'do bëjmë? Dhe po tani ka qenë pyetje që ka munduar West Side Family që ditën e parë që ka dalë në sken. Okej, publiku na pëlqeu shumë, ore na mbështetën shumë, na duan, sepse ti ke mundësi ta dallosh kur e ndjen, po. Ore këta na duan, po pastaj si do ja bëjmë tani? Ore doli kjo këngë, si ja bëjmë tani? Ishin njerëz që dolin dhe thanë, e bot Tiranën, mbyllin tash se skeni çfarë bëni më bukur se kësaj. Mbas asaj doli çike, domethënë neve kemi qenë gjatë gjithë kohës në luftë si të përmirësojmë veten dhe si të mbajmë një raport mirë me publikun, këtë raportin që e ndjejmë që na duan. Me qëra fjala, komplimente njerë për hitin e fundit, për hitin e verës, sepse pakën këtu tek ne ka funksionuar. Marineli si ka ngellur hadri me mua, sepse unë e lash vetëm Ulisa ande. Marineli ka ecur mirë apo jo? Ka ecur zakonisht mirë, deri tani është në të njëjtat ritme si komshia, edhe jemi shumë të kënaqur që publiku akoma e ka mbështetur. Jemi në kërkim që të bëjmë diçka me temë sociale, sepse na rri këtu dhe mos e tham. Absolutisht. Po di çfarë është komplimenta juve dhe Randës me të vërtetë faleminderit. Edhe çunat kanë bërë shumë mirë, vllai i Dr. Florit, me ata po punojmë prej që me këngën besoj deri tani. Fabi, Klod Qafoku, Elgi Doda kanë bashkëpunuar, domethënë gjithë çunat kanë bërë një punë shumë të mirë. Edhe se thuash është me ndjesi, kur e ndjen që do dalë diçka, është thjesht çështje kohe. Dashurie pra. Eksakt. Jo, edhe Blendi këndon shumë bukur Maria. Këndoj, po unë nuk paguhem për të kënduar. E kuptova, lash me kaq. Se na futet me pagesa prapë. Jo, them që kam tjetër punë, tjetër profesion. Po doja për ta mbyllur. Me që jemi drejt fundit, pra kemi edhe 2 minuta, po ti kthemi edhe një Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe se ky ishte edhe kur dush plago. Tema. Duket që kam qenë. Sepse ti e the edhe ke qenë edhe herë tjera si turist, megjithatë ky ka qenë një udhtim i cili të ka çuar from coast to coast, siç thonë ata, pra nga bregu në breg. Nga bregu në breg. Çfarë të bëri përshtypje? Jashtë programit dhe gjërave, edhe cili të pëlqeu më shumë? Jam kurioz nga ato që vizituat, cili të la mbresa edhe pse? Çfarë ishin? Unë jam shumë mirënjohës personave që më përzgjodhen për këtë program, sepse kam përshtypjen që besoj që për shkak të asaj që unë dhe grupi të cilin dua ta përshëndes Special Olympics, sepse është një grup fantastik, për shkak të punës që ne kemi bërë, ka ardhur dhe ky propozim. Pra ideja është që ndihem shumë i vlerësuar që isha pjesë e këtij programit. Unë ndjeva shumë mirë sepse mësova nga ana institucionale, se domethënë Washingtoni është një shtet shumë institucional. Ne vishim në Washington, Philadelphia është një shtet që ka shumë kallaballik. Domethënë po e them me këtë fjalë. Domethënë nga shumë shtete takova shqiptar, kam takuar shqiptar në Philadelphia, New York, edhe në Seattle. Edhe më bëri të ndihesha mirë deri në moment fundit që hypa në aeroport, ishte një djalë në aeroport që më përshëndeti. Seattle më pëlqeu shumë, ishte qyteti numër 1 që ishte në zhvillim e sipër. Iowa ishte një qytet që do doja të rikthehesha sepse aty pjesën më të madhe të popullsisë ose një pjesë dërmuese e përbënin studentët. Ishte diku të 78.000, po kishte edhe 30-40.000 studentë. Iowa më rurale, Iowa ishte shumë e pastër, shumë e qetë, shumë e sigurt e quanin ata, shumë misër. Po shumë misër dhe po. Jeshil gjithandej, më pëlqeu shumë Seattle sepse kishte pisha, gjelbërim, natyrë dhe kishte një thyerje që mua më pëlqente shumë. Po fjordet e Seattle. Santa Fe, New Mexico ishte një qytet që pata çik vështirësi se ishte 2.ca kilometra mbi nivelin e detit edhe po më pëlqeu shumë sepse me oksigjen, sa të mësohesh. Edhe sa të mësohesh, po. Ishte mrekulli. Nuk doja të ndaja asgjë nga kjo. Shtetet Bashkuara të Amerikës. Amerika është Amerikë në fund të fundit. Po, prandaj kështu kemi quajtur gjithmonë. Shumë faleminderit Land Hysin, e turojmë më të mirën, komplimente për punën dhe ke gjithë mbështetjen tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Besoj jashtëzakonisht shumë. Faleminderit. Mirë, ishte kjo dhe biseda e fundit e programit ton, jemi në mbyllje të Dita Jonë, do të takojmë nesër në orën 7 si për herë, do të jetë Alba Lishani me informacionet e ditarit dhe ç'të themi tjetër, ditë të mbar dhe
Të marë, mirupafshim, shihemi nesër.